FM. Шочируйся UI май мир. A ke provun do njëherë me sfidu vetën, sa mendon se ke një huri në fusha të ndryshme. A je i gatshëm me testu vetën? Kjo mundësi të vjen çdo ditë në Ramazan, në Radio Kriteria. Mos ngura, nga ora 18:15, testo një huri tua dhe fito shpërblime të veçanta. Radio Kriteria, shoqëruesi juaj në Ramazan. Salam aleikum, mirë se erdhët edhe njëherë në emisionin tuaj dhe tonë se litje. Emision kë i stilit Late Night Show, ku po mundohemi të hopim temat të dobishme edhe rekreacion halal. Jemi së bashku gjithmonë me Dardanin edhe Labin. Unë jam Drilon Jaha. Mirë se erdhët, tash ti bën edhe zonin edhe për Dardanin. Mirë se jo gjetëm. Për dhe të mënohat një të nku. Mirë. Lapë që abune, sa t'ju shkallove? Mirë, vëllaj. Mirë. Ske keq. Jem, s'kom, për mëne, kur më rejtëm shpik e këgja vun, edhe, hajtë thash për pushoj pak, e ke po që të në njëri, me sa me njëri, në ora 3 natës, sa të vishë pështena për pushoj pak. Me që to më befasën vitja dhe shumë shpesh. A ke arrit me kuptu që ka i bjen vish një sy gjëm? Ja. Në sy gjumë. Me në sy me flajt. Po bëj në sy gjumë. Me pru me flajt me në sy. Kjo veç pak poshtri. Na ke që të shprejhen që dhe me kone së këm njetë mu klapit. Po veç pak shtu veç pja kalzej organizmit gjumën. Veç kur të shë masaj. Po pështet na pak shtu. Veç kur të shë masaj. Po pështet e ja një pishprejheve. Veç kur të shë vetën të anaj që ke ndru krejt. Gjithë shka ka ndru. Edhe qështë u bu puna, veç kër u qova për saba. Na ta. As se fër, as hitë sen. Po elhamdulillah nuk ke fështirë, po mënoj për që kesh pas se fër, mas shumë të tëtë, u tëtë qamës po etën për uj, po ju. Mirë ke, në më dhonë, po edhe flada, bedin, krasi me dhe Ramazan atjerë, kur ishte shumë nëzetë, që kjo Ramazan në ka morë këgja flan. Se të thujnë që është në gjashtë dhe delë. Jam përgjithi. Qa lofi. Jam përgjithi shumë që lësh lo, është te për temperaturat e në tjepër. Vesh një zanë si jë mësu kërë, po më nej, mëti si jë mësu, mës, më thonë, nuk jë mësu, Ramazan, më iftari me hypë të nalë, për gjithë me është drypë të pushtë. Tash vesh përshkon të hypë të nalë, alo, për 7-20, 3, ka 3 minuta për hypë. Po, vesh më përgjithi, do më thonë, që të Ramazan është shumë interesant, asë nuk e di sa është fekë syfyri, asë nuk e di sa është fekë syftari. Qështu, du më thonë, kështu, me më vetë, e ke po ka njerë këta dashamirë të fesë. Lajek. Lajek. Jënë dashamirë të fesë, edhe i për shemë dhe i rënë te për gati kësoj puna, bëden. E den kur u hi Ramazani, kur del, kur u Bajrami, fekë, se den me minuta, bëden. E kur të më vetë mu, e unë i thëmë zdi, adin shumë këshyrë. Më këshyrë si me po një njërë që unë gjallë të tash bevurët. Qyrë bërë ti. Ti bile si dhe në shtëpana. Ti bile fetarë. Dhe si për notë noj, a krejt. A, to, to. A keni bo halve dje. Me që lu në të shumë, edhe kështë qyrë behojgjë. Se ku e stirën dhe falës ti. Qyrë behojgjë. Nuk përdi në këtu elemente. Po që natë e mloja e kena festu në ahën e da. Nuk e di ju tritë, keni prirë. Rënën. E problematika e tillë që kjo do më thonë e mos mojtjes mend këtyne orëve të sakta do më thonë të iftarit e të syfyrit për një me më ka ndodhë shpesh me më vetë që dy herje të i thonë iftar po iftarit thonë është pëtërshisë me ua unë nuk i thonë pëtërshisë është gë pa të sotirë me thonë iftar iftar unë e veç ty një tem të kom një tërsh me i thonë po iftar jo më spëdhojnë me ajnë ata, iftar. Tërç ka me dvegja, iftar. Me i. Iftar. E vetë njofa... A burek a burek? Kosova, jugore që thënë.
Kalugina Preshevi tha, hajte ne jamën shqiptar, shumë e bërëm shqiptar, tha vish me i, a më jo i lirë, nëjse në tjetë, tha, Ilbel. Uha, bre. Data ta deshti ty sën? Mu ma deshti, po që ta shqe ka fundi, ca ma spërbu sobën e garaj dhe e banesës. Êshtë me rrimë kështë, është me digitren, apë edhe. E kështë në nëzirë për rrimë, e që fëti diko shumë bëllë për ka pënu, apë edhe. E nuk di sa e që më gjinë, lonë jam të njëri majtë në këtë aspekt. Lajek e kësoj punë. Ska e kështë për dhjësi. Lonë që i rrëta të rrimë hinku i shi i veran. Kështë i bëra me, dhe kështë i dina i se me garajtë, hëtë e një mëma shtë. Ta një dull njërim ka dhe i qysh duhet këtë farë elementi. Qysh të jetë në rrymë. Po, qysh të jetë në rrymë, ose qysh i ashtë në gjithat në të nërjetë dhe e qenë në garajtën. Ta shë e fajnë dhe, po kështë që mund ka gjaku. A u dësht, u dësht edhe me furtë? Po, vish me furtë u dësht. Jo edhe me. Po, e ki po shqiptarë të ka një fajnë ndjenje që pa i silë nuk bojnë. Televizorit bëjt i silë, ma! A ma vlo, kjo është me... Kjo ka kontekst. Po do nëllon, kjo është me përvoj vlo, përde. Digitrunit shumë shpesh, lishk, të një njës bën. Po bën, bën, tutët. Tutët. A përshë të edukimi fmijeve që bën që më bën? Kazaj vlo, thash. Jep janë e lap. E shkun, e këthjel djolin. Ska nevoj shumë, vish një. Aja Maria Montessori. Bravo, e mos ka mojt me në emni. Në bjemin. Nësë është këna njëk gazi, e din, e njënë se të këta e ka përmen, Maria Montessori në ljopin këtë emisiona, jo. Drilti, që bot ju? Po, në fulla, vishë drilja në pahon. Ja, hëndozi, po më vetë, kura së fyrës e të këgja i knushëm. Së fyrë i vla është në ato momente, si zbën me hongër, mo. Jo, tëshë. Qao së fyrë, kur janë një së fyrë, a kur kryet së fyrë? Po, kur janë një, me vetër të halom a kesh. Kur janë një së fyrë? O, me dhe që së fyrë, së fyrë, të i masë të rëzitorët. Qilët. Une, interesant, po në rënd, për Ramazanit Ramazan, po në rënd sile, e sa po ha, kur po ha, qysh po ha, shumë interesant. E një për isenë, e qëta që po më duhet është... Po në dëshën edhe koha, po këtë. Jo. Jo. Hajgare. Mos bëksi hajgare. Shumë të dëpumë në hajgare. Mo. Mo mos vlë. E. Sonë të, tash për thot, Gazmir Sahara, sonë të u plëcuan kushtet e emisionit të përmend autorja në fjallë. Po, në më thonë, kur përmendat autorja, kryet emisionit. Po, kryet. Definitivisht, s'kini me mujtë me mnallë. O, na të nga... Më gjithë të natë këmë e përmend. Ane, ane, është të nga masë emisionit, kukap! Pak, ja zbatojnë në lopin. Edhe e kësilën lopin, që tërë, e dukujem që shdojnë. Nuk kom jo lona atës. Vesë një në mikrofon, kam i të shut pa hire, njën ato. Oha. Thirë një në telefon, a i kështë që tash që kene qef, edhe ka të zëna një jo, qëshin e të e kalu Ramazanin, qëshin e të kalu me iftare, me sëfëre, me... Qërë granitin se njëri të pakti, granit u kana ka shkru bëdhët vishë për te imë se një të full. Ka da granit se fillimi është. O, granit, ti je i pa përvuj. Mosë bëj islam më fërë. Respekt për granitin, e kam shok të, do më thonë... Të fminis. Jo të fminis. E kam shok që i trajtojmë temën e fmive bashkë. Në onë është njën e pitë vetëme që mu i këgja gatë edhe më kuptën. Hajde, hajde fullim për nëjë këmë tjetër, no. Kështë të thonë të kje pjesa islam, masë e vishë është tema islamofobia, një nxarje fanit, mund për ndodhë vetë. Dhe më thonë, e shkrujt e oni sa tësë dishka normal pro islamit. Edhe ma kështë shkrujnë oni komend, tha, elhamdulla o gjahil, tha që i e kështë vjellë dhe të tha se kështë një farë islamofobi e konë. Ku, të menu që i e thashtë? Po, thashtë, vlo thashtë, une për i me thashtë ko shonë si shdë njëri, po edhe unë i kam pletë më kote, po qëtonë... Qëtonë se këm posë kërë? Qëtonë se këm posë në sirëtorët më kote dhe të mija, kërë? Po, ma bërë allo se kështë, aj ishë ministri, da dhe e goshë. Oha. Edhe shpesh më nga ndodhe dhe më sirën, pa ti një gazetore për e të kësë. Zëtri ministrë, në intervjistë kur me orë. Po hajde olloj kur dushë. E rëndë, që të të voli e rëndë, kema më mija.
Granit kem vak, vla, shko, kada ka dal, him, po tem, ku të gjytu në tem të jetin, mamas, na vishë shpërthime, ka fyshe këzi arër pas. Nuk ja u lojnë a hapsiren me thirju, që ta është më nëshë me thirë, Granit? Që ta është më nëshë me thirë, në 045, 106, 004. Pre thirje, edhe nuk janë njësë emisionit, ta shko me bëjtë si kushtë të gjithë. Pres me thirë dikush pej diasporës, se i duëm i këta diasporës. Na thirni dikush, në këtë zeni qysh po kaleni atje, niftarat tje juje në syfyrat e në taravite, a keni limitime, a pi u qelin juve restoranat a jua? Komuniteti musliman e koni të përbash shumë me diasporën tonë, edhe përsa da ta e në pjesë e komunitetit, që islamofobt edhe diasporofobt janë ka gjatë njëjtë. Ero, në? Se shumë ma lejtë hesht njën këshë. Këta që janë këndër diasporës janë edhe këndër islamit. A, i një një person i kodyat. Po i kodyat. Kështu që lirisht te ima unë me konë edhe islamofobt edhe mërgatofobt. Po du bashku shko frik nga mërgata. Të dyjat e dy krimet njëtën këtë i njëtë person i për. Me një gurë vrasim dy zoj gjë. Zoj, o gjoku. Qfar i bërë e mikrofonit ti, mërë? Qa bu Odri, del pe burës. Respekt. Kë për më kanë zënë... Del pe burës. Valoni për më kanë zënë që kur du të nëllë mikrofonit, në jem regjia. A, Valoni, është vjo sa osmonë i kriterjes. Të nëllë mikrofonit, laptop. Nëp, nëp! Në emision jena gjithmonë, për momentin për shkak që është pandemia, e nuk e di, a lexojnë ai kush pijuve rregullat, restoranët po çelën, po 10:30. 10:30 tash limitimi. Domethënë na pecë kanë humbur me thirr mosafir. Çfarë të bëjmë? Problem, domethënë shumë po kena çaf me thirr mosafir, po sipas gjitha çosave me çit limitim kohor është shumë problematike. Domethënë ata mosafir që kena menu mi thirr, do të më jetë ndaj kush i kolë. Na ka vënë kritik, po çato kështu ja adresu. Okej. Okay. Se e për shkak që ma thon shpesh, po, mos e njerëz. Për shkak që skena mosafir gjithmonë që tu mund të mungon ai njëri rroll për ndaj fash që si arsye që të mshilet garazh, do të munis sprint për këtë. Për ndryshe domethënë do të jemi unë, Drilon Joha, Dardan Gashi. Unë jam Dardan. Dardan Gashi me çetzo. Unë zunë me ujë të pi. Po, të bëft mirë edhe Labinot Joha. Dardan Gashi. Edhe Labinot Joha atje. Atje për skaj lumit, me ora në nahër, mas lumit të këm lobin. Lumit jëmë të i thonë monitorit për raste kreative. Qysh kem të full, temën speqinim me plas granitin edhe tjerë, pështujme dhe pak. Vishë përëm që t'kino. Ti, pa, që ashtë... Po provokuj me t'jë ma në korim ma abet qëllë dhe nëzim përë. Une halojem të pritë thirje për diasporës. Bënë edhe këta lokal, po për momentin... Po pres dikon për diasporës me në thirë prum, do më thonë në kemi pas një thirë për diasporës zeqën, e ka thirë për katarit, kjo është diasporë e lindjes. E lindjes, kjo është diasporë. Kjo ja vlenu i double. Kjo është edhe diasporë, po edhe ka lindja, ka i dhezë. Ka lindja në krej. E, do më thonë 045, 106, 004, po presim telefonata, me në tregu që është po kaleni në syfyra, në iftara, që është po kaleni në Taravi e kështu më radhë, e kështu më radhë, e kështu më radhë. Po presim tire, 045-206-004. Dardan. Që të me shkru numërin, a kesh bo? Po, ban. E, okej, okay, i thash, kur të që shkona njek live në Facebook, që ta shëndrejshem më dhe të kje pjesë e live, vetë qesim të titli numërin e telefonit. Mm-hmm. E, për këta, ju më rrinë informacioni, për këta që janë në përkerre. Po, për këta e thojnë në ma shpeshna, 045-206-004. Na telefononi ju lutem. Edmund Syla is watching. Që të përmeni? Do të me përmeni Edmundin, po ta që. Jënë dësane që i ledzën njërë ka njerë me zu pa hiri. Êshtë ta historia ju te, po së dijo veni këtu me kallë zu në kerë. A, po, është ta një mirë, po, jështë të. Fate, po. Klamofobija dhe tonë nuk i bej bashkë. Nuk i lidhë. Edhe përse dyja t'jën hajgare, po. Se sëmë po kjeshtë, se po t'kesh me ujë ngoj. Ta është mës t'a prishë i kompiterin, në e sënë. Ti s'pas ke pi ujë në lëftarë, heqë më da? Po jo bre. Pse bre? Piva ujë? Su qelë ke lifti, kjo ban, garoshë. Kjo t'u i lidhë me garoshë. Që atë që jam a upi kondicionin? Pe, mas i fëtore të në të lifti, jam ato. Do të... Që atë e këmbo i fëtore? Që atë e këmbo, bis një gojt ujë edhe me hurme me dhe qelim lifti. Dere në garoshtës. Hajde të tema. Jo, për shumë teme. Pse të shumë teme, pse ka orë kështu. Jo, për shumë teme.
Ek më shto sabitin, bo. Ek më fotografin e sabitit. Dardani ka pos shef me qirë këtë tem. Tja dhojna kreditin në plot. Hmm. Tema për islamofobin është tem, do më thonë, e rohër, po jo, do më thonë, qështu në mohabet të inqizum, ose në mohabet, do më thonë, transmitum live, është bo zakonisht, është për me. Është, do më thonë, ka pos fjallë që ka thonë dikur që ka islamofobi, qëre po shfaq islamofobi, e kështu më rohë, po kështu me trajtu dalimin mes islamofobisë dhe islamit real dhe qëfar agjin dhe kanë, me qka jenë të humorë për gjithësi, pse është të në qkyhez, pse ka njerë janë... Që e ka shkaktu këtë punë? Po. Po du me thonë, kësë si tem, presim edhe thirje, du me thonë, njerëzën për gjithësi me kuptu, kur po përmenet islamofobia, qka është kuptimi i sakt i saj, du me thonë, qështë e kuptani ju islamofobin, kështu si definicion, islam, fjallën islam e dine, po fjalla fobia është frikë, do më thonë frikë për islamit. Po, frikë e pasëshme. E pasëshme. Po, së është do më është mundje fobia, në post fobi për diçkofit, konsiderot frikë e pasëshme, do më tutën për gjarënit, po tutën kek me pon 2 metra, po me pon televizare më tutë, që kjo është fobi. Mm-hmm. Ose vishë më përmena në ti më tutë. Do më tutë e pasëshme. Islamofobi është, tash, tutën dhe islamit e pasëshme. Ata nuk kanë arsye me arsye tutë tutë. Si terminologji e fjallës për nej, ka qka nën kupta me islamofobi. E tani pëse si tem, se me nej që ka një rritje kuve të fundit. Mën me pas rritje, po ka dhe rritje të thirjeve. Hajde, hajde mi shumë flasëm avona. Pa, pa, në që të jem. I të nga rrës të prestë. Mirama. Alo, mirama. Mirama. Granite, o, ta unë kërra lua që kanë. Dhe ka gjithë telefonë. Pisë pari ju përgjëzaj për emisionin e përshëndes stafin realizus të emisionit. Fajmë dhe shumë edhe bëgjët batullin, në gjithona e më fund. Ju të gjojt me familje. Përshëndes një kësisht edhe ministrin Berdan Gashi. Që e kini dhjo në studion? Gjone e falë me të ti. Gleuke e ka përgjishin matë mirë për këtë punë. Gleuke e ka një ufte. Populatën 1 kilometrë, 1 kilometrë. Grande që fshepe, Grande? Mirë, faleminderit, mirë si jeni ju. Mirë për betë, mirë. Pak fa i zërtaresht. Shëtë që dole, ose një në ciklet me ty me fushë, zërtaresht. Unë jë mësu, zakonisht kërë Dardani o Drile, jë mësu me ngu. Sfata nevoj qash me thirë, sa ashtu kështu. Dhe që të tash që kjo është mundësia e vetme që me mujtë më kryqë pak së mleni, adin. Masë e telefonate ka publik, u mleni pak me foli. Bravo, bravo. Na vjen keq me të dalë telefonin. Mm-hmm. Valem Nadja, vishë njët, valem Nadja. Më të qenë qaj treti, qaj lapi, e shumë. Treti. Sko lidhje. I kam veselet për fmit njëta. Po. Qaj gjemot është, gjemot i fmive. Kena fundeshtime, po muhabet knaqëm. Po, pra. Po edhe, na qashtu me lobin, muhabet knaqëm, ama kena kundeshtime. Kështë që ti me neve, ko ke ngranet. E qam përdu, ashtë këtë. Sërëm lashtë në një zonin, me përgzu për emisionin, po, që për nga në. Aha, të që ti dhe kërkosh e më thërët mu. Në lehëm për diaspore, për ti i huji, vlashko. Ti e si diaspore, vlashko. Edhe u pajtuva shumë me Dardanin drin. Ku, me të në pjesë? U pajtuva. Po, a, bravo! U pajtuva, tërfa, tërfa që jenë islamofob, dhe kanë përpasht edhe me këta që jenë njëti tërfa diaspore fob. Po, mërgatë fob. Mërgatë fob, ose si ta quajnë. Interesant që po pajtosh me Dardane, nuk ndodhë shpesh. Ja, ja, hera 2-3 që si po një. A ke mujtë për cilë emisionet tjera? Qëta është dushë me thonë po? Do në me thonë po, nuk i kom përqirë në shtafon e kry, po po, e më kona këtë. Bravo. E kom përqirë edhe me thonë drejten, kër i ku po aty, e kom këshirë pak me para gjithjet. Të thonë qa po duhe këta me trajtu tema kështu, kërheshe tema, o po, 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 ma shalla, ma shalla. Që po dikan?
po. Të më thonë, kini befasu. Pande, gënda. Kini befasu se i kini drejtu te matë shumë prati. Për që ta me në dispeqa me edhe e shkrujta aty komend me fush për teme në tamar me di. Me mësu vla, është dhe Ramazan edhe une për dalim për mujë dhe tjerë Ramazan pak e kshajt tresha, dhe me mësu pak ma shumë. Kështë që jeni një prej porimeve që une për mësej. Shumë komend të mirë për mu. Që diti për me i me mësu për mirë. Kur fulli? Dardoni, ministri. Dardoni në nezakonisht në Ramazan takumin e tre iftare. Zakonisht të kjo, të Agoni, të Dardoni dhe të une. Dhe më thonë për tre iftare, une i kam edhe tri ligjerata kështu. Edhe ministr, edhe mulla Dardoni. Të dyja. Më do me njështë. Jam në balkon. Jolin vesë sa e kom lau pak ma herë. A është kjetë që ka dojnë balkon. Bravo, vëllo. Që se pyti e për në vëllë. Po dojnë Amerikë ka e ke lau. A e ka kojt, Joli? A këtë një së bënim. A lupi a i mu lau, a e shte në ty me zërë. Se Maria Montesovë e theke. Frangisht ka dojnë. Na që kjo në doktor si jam. A i mundu të muftuf, për këtë sa në vetë drillen. A për sëher mu la që e vetë lobin? Ja lobin e vetë, a bën me shti me zër mu la. Lobin e të këtu menimet që du të mu la pa detergent, pa sapën, veç me uj. Sem, sem atë. Ja, lobin e lobin me sapën tipi. Unë jem me lobin me sapën bio. Buku. Miranda, kina i sen me thonë për tejmë, në përnë leneve me hinë tejmë tash. Jo, une ju kshalon me gjithset me gjithset. Është ka të përzen ka dole. Jo, është ka të përzen. I shkuta me sa të blashkë kryje. Këto veç harrum si janë publikë këtë ngua, të na është rumë ma betin privat. Ja, mira, mira, më përgjithsi mira. Do më thonë na qëllimi i emisionit tash përfulli pej mas seriosisht, është me kone dhe relaxus. Me kone dhe qështu do më thonë që se lafe mua betit që buën kafe, buën mes shëshnive, e mas nëj ka me pas edhe trajtim serios. Po ka me pas edhe që si qështu dhe më thonë ndërhyrje, dhe më thonë që thira te u bo mirë se ti je humorist. Qështu është aje fjallat me nënqmuni aktorë? Qështu kona? E ka regji? Ja, ja, që që ke humorist. I ka të shambë i kjo ekstrem që mi kanë dhe që s'ko qef mu identifiku me ata. Graniti kjo është humorist, i njo, shqiptar. I ka të skeqe. Ka të skeqe. Mune herë më ka thonë një unë e tha që handia i Osamidit. Që më vajnë, më tre vena. Ti e ka uqë në tri vena. Tre vena. Që më handia, atë handia në fatë në kështur, edhe unë e isha të gënë këtë jetë. Që isha të tonë. Edhe ja ka uqë edhe në të pome, vlo, ma asë në të pome sim një. Asë për afërsesht. Po. Nëse unë jam së gjukja është vishla. Menej që kësaj pjesës të relaxit i veqa ke me dhonë hakun. Ose pas o këma shumë. I ju përshëndes me shprejje në matë njërë të manshme. Esselamu alaikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Granit, fajndirë shumë. Fajndirë, nëjë. E sukses e juve. Gjithë është. Unë gëjtë përvendoj më ju gu. E natë të mirë. Gjithë është, fajndirë shumë. Shmila. Ishte me neve aktori mirë njohër, Granit Uka. Granitim disperënd, musa jetë një zonë, mështë që ta shem ma khalekit pjesën e garajtës. Oha, ta është s'ka mu duru këtu fullë, se ka morë kondicion. Pa. Bim, bam, bim, bam. Islamofobia kem të thonë, kem të honë, që e hekin dhe thënë, që kënë drejtë, o, kem të honë. E shpjegum ato që është, dhe me thonë, kuptimi i parë i fjallës, është tute parë sëshme. Edhe zakonisht po mirët ke fjallë përdojrët për së cilën dukuri që është, ku njerët ka ndërtu frikë andaj qatë dukuri e cilat dhe qoftë është aja, parë syje. Edhe në këtë rast është përdojrë dhe për njerëzve, për është dëmës në duhet praktiku si ka një sport me identifiku njerës tjerë që i kanë posë frikë ndaj islamit. Mu ka dohë një dukuri që është për hapjes dëmës të njerës që kanë hapsi mediatike. Në Kosovë, ka një për hapit të ta,
nështar nuk e di pse po ndodhë qështu, e analizojmë ka da ka dalë bashk, po u kom buhur shumë rrët edhe për evrem në gjdo diçka që dalin musliman publik, që ke rrasit hozës e fqe që dul, abedin, që është po temtohet edhe me nëzirë fjalla për kontekstit, edhe që është po temtohet edhe masnej, shëqyrë një fjallë dul diçka që i len, e tash gradalisht na e shtim në rengë edhe islamin atë, edhe mënohë me rrë grusha sa të mujna në tanant, abedin, e po shë në disa emisione, bile nështë që kjo ke ideja për me njësë si tem, me po se nuk përfurit, dhe mos nuk përfurit prej viktimes të islamofobis, që jem na. Viktime islamofobis, jem na praktikus të islamit. Sa ta islamin që ne prejken, se islamin nuk prejket në sens. Prejkum na praktikus, edhe shumë rol, ose heq e kemi trajtu na, direkt. Kjo tem, në shumicën e rasteve, është trajtu edhe është fol vetë për vetë qasynë njerëzve ose për njerëzve që nuk janë pjesë e komitetit musliman ose për një përfaqësuesit rol që është dalë tani mase ka pas debate të caktuara, kështu që më ka dhënë një temë që nashta bën është e duhur, unë kam menuar që është e duhur, edhe e kam propozuar, normal më kam miratuar edhe për të dy vëllezërit Jaha, me fulsat me trajtu pak si temë, qysh ku i ka fillet në Kosovë, cilat janë agjendat aty nëse definitivisht mund me se pas një agent të përbasht, a sulmin dhe islamit është të përbasht. Më ndryshojnë mjetët, dikush e bën për arsye ndryshme, ama që i ka një sulm po, ka ardhë, bashkarisht tash him te. Unë e fillim e shëto që shëtë cika dhe në një opër emisioneve të kalume, dhe ishta me thonë që populata kosovare nuk është uniforme, edhe në raport me qëta, po që shëtë është për kurgja, edhe në edhe është problematike njerës me i pas, me i grumbullu me një menim. Nëse do më thonë dojna me analizu ka që kjo aspektu në kësha pas qef me thonë që islamofobia mediatike është dominante në krahasim me është dominante me krahasim me terenin edhe me popullatën që nuk janë qashtë. Edhe në qita kom qef me e cek gjithkun që me javet raste që këta e një pakic shumë e vogël, po pakic e zhërmshme. Zakonisht do më thonë pakicat marrin hëvë për arsye të ndryshme, se dikush ju jep potencial, për shembull se ti je interesant. Do të thonë ti je interesant nëse për shembull tradicionalisht u thirrë zonë me një kohë, u thirrë me takvim, edhe një unë gabon e thirr 5 minuta më herët, kjo është interesant. Edhe do të thonë merr vëmendjen. Kur merr vëmendjen, hima petaja te ima atje që kjo bëhet për arsye komerciale. Për mua ka të kesh apo thotë ti, po kam qef me parashtrim ose pyetje për mëçeni deri të analizës. Okay. Tjetër. Është vërtet që numri sa i përket me banorë është shumë i vogël. Njerëz nuk tutën be islamit. Njerëz kanë bashkëtuar, na jena musliman, nuk kemi në vend që se njohim islamin. Kjo është shumë e rëndësishme se për shembull në Francë ka islamofobi institucionale, ne ka mediatike edhe ka të popullit. Po, domethënë vetë francezët janë shumë islamofob. Po, një pjesë e francezëve janë shumë islamofob. Po. E tash te na nuk është kem popullat. Sakt. Po për kush problemi që mua më shqetëson edhe pse na nuk duhet me një rusi duhuri që po ndodh, është se ata që ka njëherë e imponojnë mendësin në mosa, ata ka fillu më shfaq ma shumë, që folën për media. Nëse në media ta kanë fillu më bëzë zo shumë, që ta njerëz janë shumë atraktivë më thirë shpesh, apëtën në media me konë dopi tyne kanë media tyne, apëtën, edhe nëse ta kanë fillu, këta duhë, është e vërtet që për ime që është dush, ketë me heshtë, mos më përgatit për kësaj dukurie që ata për frynë shumë, asë mos më folë kur, 10 vjetë e ashë më besoj që s'ka rëzik për ty në kërgjë. Po, së dhe më thonë ma 10 vjetëve që nuk ka rëzik, së dhe më thonë që ma 10 vjetëve nuk të bëhet një përshindje ma e madhe në popull, me menim të njej. Adin, kjo është, kjo vishë këshurë në nasi mentalitet, si mendësi popullit që këna vazhdu, abdin, kur ka dollë dikush ka bo një veprem, që ka një ashë mentalitetit popullit, që që shu prit. Adin, e moj men, unë jem 18, tash nuk e di a jem mosh, apo konsiderot mosh, që ka një lej përvoja ose halaj ri, po me gjatë omë kujtohet shumë mirë kur në një koncert pa dollë njëna për këngëtarëve tona në bikini diçka në 96-ën, është vëra për Adrien Ismaili në malë, edhe u pa të bo shumë budla. Unë më imem babën temë që nuk në atë kopër e s'ka pa shumë background islam. Ma shumë lajk, ata është fjallëm. U mërdë mundësia. Edhe në bekin më seksioni ma, se kjo është ashtë tepër. Qysh u pat thyni vallë tabuin atko se patën pranu mosa e madhe,
Po gradualisht, aja erdhe, edhe ta që vjeni një kuë që kjo bo standart të këtë këngëtorët, edhe aja konsideru diva kësoj punë, kështë aja ka njës, bravo i koftë. A pëtën, që kjo është aja që ku në media morin kërë njerëz edhe për hopin mendime që duhen të reja, edhe duhen për pranushme, po mas një kuë pavedeshëm, mosa fillon me i pranu. Pavedeshëm fillon me bo standart, që okej, okay, që kjo është, që e tu njës pe qëti parimi, mendoj që nuk duhet me injuru nasi tem, duhet me trajtu edhe me qitë sa ma shumë bloka për pora që mësë me ilo me eskalu kjo agendat e tyjnë, adin, edhe pësë në mënej që është agendat e kufizumë me gjitha, nuk ko në i farë, nuk ko material me arrit ato që ata përdojnë, në që farë dhe rosti, po edhe ato pak që a mujnë e bojnë, apëtën, u mënej që na me trajtime tona, ju nasi e misjanë, por na si komunitet, na si popull, muna me frenu hala, hala ma shumë se përndryshe çdo vjet për evrejmë që po merë në gjyrim her ma të egrë, apetin? Edhe kjo për ma qënë drejt një përqarje, që është për momentin shumica me pakicin përqarje, po mas një kuve më në bon ma taboret, ma ofër barabartës, e kjo është ma shëtësu se mas nëjse, përqarjet këtë janë ofër barabartës, din me skalu. Këtë janë shumë si me pakicën dhe veta që kundërshtojnë, së një bojnë kërgjënat të veta të tjerë. Po, qërë, do të pak mjë qasë historikisht qështjes islamofobisë edhe botërisht, po edhe për Kosovë. Ka pas periuda kohore specifike që ka pas interes internacional, i cili të nëjështë përkëthy dhe interes financiar për më përcil që këti. Jo më bojë islamofob, po do më thonë me shti musliman me shtin lupa, edhe mi këshu do më thonë mahal, edhe mi trajtu do më thonë që të tema pak mahal, edhe për shkak që asojnë të najtë ke pas edhe në media tona, edhe ke pas do më thonë disa gabime që jënë bu historikisht, pej, do më thonë pej Kosovarve më përgjithsi, po edhe pej muslimanve më përgjithsi, e masaj që kjo ka provoku, masaj me të këshurëty me lupë ma shumë, se iniciativat e para të islamofobis jënë konë shumë të zbehta, po edhe që cënë du të me posë parasysh, gjithë sen që është shumë i arzakënëshëm. Unë e apet për përmeni shembulin e zonit që e ka thiraj 5 minuta ma heret, veç për me e bu qartë që këtu kur të buhet diçka, kur të buhet një sen i e prish zakonin, e qkyn një zakon, që të problematika ndu se që këta në i buhet qaq interesant, edhe qaq shumë njerës gravitojnë, që qa po thëtë kësë kë kur nuk u dolë, që këtë person, me që të duke, me që të fjallë, me që të fjallorë, që këtë kur nuk e ka qëtë që temë. Ta është si rezultat që e qëtë që temë, ka më bojë interesant. Kjo pike. E si rezultatit që sojnë, du të me di që une, personalisht, po menej të kunder dhe në asaj që pëthu ti, une po menej që islamofobia këtu ka me shku të ushduk për disa arsye. Ti prezentuat të uatë. Por normalisht, me pas kujdes, po qaj e që ka pëvrej, une është që si agjende për gjithshme. E një periudës kohore që ju konë dhe më thonë e lupës, nuk qëndron mu edhe nuk ka mu me qka mu ka, po përde. E këmë fjohën se ata i kam posë do eventin, do ndodhi, u konë për shemë peciki specifikisht, lufta në Siri, kur u konë që atëherë në zet, që problematikat që jenë lidh me qatë atëna i kanë lidh, e qërë, këtë që po shkën këtu, e pas ka dhe që të bindja hajtë të tashë qelim edhe e bujnë atë mata, përde. Edhe zakonisht, o shumë interesantë kjo. Edhe du të me posë që une ma shumë i kësha thonë, une për vetit, ashtë kjo është opinion shumë personal, ma shumë është muslimanofobi se islamofobi. Se du më thonë, krejtë të rostet, qka i marrin, për mi diskutu që të është u kopë me individin. E ata që jënë kundë, du më thonë, mustashrikin, një shalla mbjen men me kalimin e kohës, definicionit tynë, ata jënë marrë, du më thonë, u konë një grupi njëzve në Evropë, orientalistët, bravo. Ata jënë marrë specifikisht me islam, edhe ka thonë, e, qëre, që tu, i bënomiri, pas ka bu kështu, e pas ka bu kështu, që ta është kalzëna ju një neve, ata e kanë sulmu kështu ashtë qare. Në stojmë të tosh me thonë, që kja orientalizmi i qatë hershëm, me islamofobin që ta është, unë po kam qëtë me thonë muslimanofobin ma shumë, praktën për Kosovë po fulli. Nuk e di, nuk pretendoj që mu i me fulli, dhe me thonë internacionalisht, po për Kosovë, ma shumë e kanë fërkën me musliman, apëden, ma shumë e kanë fërkën pëse një hoqë del, edhe pëse që kjo hoqëa, dhe me thonë, unë e shukëm po, revolta është, ti se ki venin me folë që të be? Veç venin e ke ndru se na ti regull, shkanë gjami mësaj që të e pas ka venin gruja, po mësë më del media, po kupten? Po pëse që kërra kemë në kosh për shambull për njerës tjerë që mundalin që
për shumë ka shumë arsye, më thonë, Vali Kordoni në ka vënë venin media, edhe së heshtin shumica e styrën e personave për bol dukurive tila, e murave si mosër Valin, po, a përden që del dikush edhe këtë është këtë edhe në furë kërkush, e po folë ka për Hoxhën, pëse bash Hoxhën, emni Hoxhës për mungën, që kja lidhë me musliman, a me islam. Unë për vetë, a për të po, po, qashtë. A sënë sem për me qitë vëllë se... Ma a për bojmë, ta më puna. Sënë në qesin vëllë, a se na të të prezendu me bu një gjëtë tilë. Veç mu më doko që të më thonë, me iritimet, zakonisht, këta merën me iritimet që musliman të shkaktojnë. Praktikus të islamet të shkaktojnë. A i mundet me konë për vlog me konventa internacionale që kënë njerë mund me konë i mesatarë. Në islamin e tij, apo kërkosh nuk thotë është ekstremist, po uhabi djali e ka thirrë zonën 5 minuta më herët. Apo kupton? E çito ky e merr, unë apet jam tu dosh me theksu që unë edhe islamofobin çat që kjo është arbindja ime personale. Islamofobin, muslimanofobin, okay, ket është te klikat. Ket është domethën, çish më marr lojë ka më shumë, çish më marr views më shumë, çaja çka bëhet më bombastike, ka më kon. Unë rri larg menimet që kjo është shumë agjend, apo më kupton? Se po do të thonë nuk e kanë përditshmëri, as nuk e kanë fort gojë shitos, as popullata, edhe ata e din domethënë që popullatën dush kur dën me marr views atë lojka, dush me marr diçka që ha bombastike, apo den. Edhe bombastike e merrni diçka që ashtu që e thën traditën, e shkyn traditën që na jena kum rahat deri tash, që tash çore kush ka po thot. Apo kupton? Ti me bëmë marr deklaratat më edhe të preferinve, edhe të gjallove, edhe matë vjetët, do më thonë, edhe me krasu me qëta, për shemë, deklaratat, qëtë deklaratën e shkëputër në mënyrë mizore, të hoqës shëfqet, e shë që dalimi është ekstremi madhë, ti mund shme gjithë diçka dhe marë i gjithë edhe matë qëdeqme të gjallove dhe vjetër që në kohën e komunizmet, po ti problematiken që përshka këtën kjo është apet, drilën jo apetat, veç, personalisht mërej, është Kate clickbait. E tëra është agent financiare, nuk është agent ideologjike, se një shakë të keni sanë, të keni ajna popullu interesant, që punën për i tëtëve dhe në pes e një minut, ti me kumë për shambull, qa do që je, qfar do shërbimi, je gazetar, hullum tu es, punën për i tëtëve dhe në pes e një minut, vjen një rast, për me hullum tu të rastit atje, se ta shem, jem pushem, apëtem, fatke cërë si popull nuk e kena qasi dedikime, ka përjashtime, për nuk e kena qasi dedikime, me thonë për shambull, i kena gazetar që ashtu hullum të azë, me thonë kështu në përgjithsi, edhe tash këtë ka mu marrë me islamofobi dere, shumë dhe ka mu marrë me student kësaj farpune dere në skajt, apo kuptan. Apet për thëmë, qasë e me personale, është që është super interes, edhe nuk isha brengos shumë me të, se brengosja jo e jona, po mene kështu e komunitetin përgjithsi, sa ma shumë po brengosëm me qito, ma shumë jena tu e fry. Kjo analogjia e zakonshme është, mësë mi qitë halo benzin zjarë me tyna, bëdim. Apet, pedi që i këtu dalojmë, po që kërë për perspektiva janë. Dalojmë dhe pika, për shumë, nështë ashtë më vartë dhe kërë qa në cilin kanë të qasëm për me spjegu qysh, po para se me dhe dishka, desha me honë, lopin e se kone se me thonë, mësë se lam ona, shpake. Unë, kërë e menaj vetën të vogël, e di që e kom pos një fartute. Ta është kjo tuta nuk e di ka ardha, beden, për du me thonë, nashta pjesërisht e di, përdur do gogolja, beden, për shemull, shuj se ta thire hoxën, rruje se hoxëa vjen, a beden, të frynë, beden, veç që shkojnë të tuta, beden, edhe tani normal, pa një huria që u konë aspektin fetar që tërë, po fullin, nashta në përlogje tonë, beden, unë e mojnë me, na, për shkrimin e gjenetit dhe gjehnemit për të me gjerit e kena posa, beden, qa që so kena dit për fejt, unë qa jo u konë që ke paramenut, ja. Kur të menoj, u konë islamofobi, po nuk e di, që me thonë se une me term po konë problem vazhdimesht, beden, termin islamofobi. Për bëdonë, termin është të më qitë problem, po e folim apet ma vonë. Rjedhimesht, apet po folim për vetës, e konë posë një fartute, deri me një nivel, do më thonë, deri kërë më rrinë klasë 9, ja këmë njësë, do më thonë qatë herë, huqa shëfqetja pa të njësë, me imojtë të ligjerata në gjamit ma dhe u konë, në konë të derë se që, do më pa të shti, me menu kitë komplet ndryshe për islamin të një, beden, nuk u konë huqa vesh me lojtë gjenaze, po, ta manë ka pru një përshtu i pje tre, edhe një ambient të tri, me kuptu që jo ka dalë se pas ka shumë ma shumë këta, beden. Me kalimin e kuhës, tash në qitë pozicion ku jam tash, e menoj që tash e kanë lëshu me të madhe qështjën e islamofobis.
tash kjo menimi jam këtë tjetër për juve. Menej që qëllimi për islamofobi i ty në është ose me të largu ty për fes, se ti i prish pun, a beden, që do kuftë, ose që të shem na herët kalume që në biznese, a beden, ju prish pun të, a beden, aty në, ose për qështje financiare. Për qështë është për qështje financiare, nuk, a beden, së përdu mi hënë sëj time, time. Për qështë është mos me bu praktiku so ma shumë, unë me nëj, historikisht, ka ndodhë që so ma shumë ka posë raste, që kanë posë tragedina, për shemë, në 19 që kanë ndodhë në Amerikë. Pa më varësisht për kujt ka ndodhë që le më konë me zhyt islamin, a beden. Po mas që asoj në gjarje, ma shumë ka posë njerë që në interesu për fej, edhe kam posë që për një menë në kështë qeja, edhe jënë këty ka feja se so që e kanë lo njerës të fejnë. Pa më varësisht që ka posë tani dhuna, ka posë racizme, ka posë kësisene, po për të më thonë, apet nuk ju ka dalë që ashtu që e kanë pritë. Për... Si rjedhoj e kësoj, po menoj që e kanë kuptu që me të shtiro problema, beden. Se e ngojshë një hujgjë të ke masakësisht huqën e nëse merë ke shambullin të ke njëri kur është të ecë në verë edhe është fort në zeta, beden, ose këndër ta, kur është të ecë dhe është dimën, edhe është të fry shumë, e jakë në këgja shtërëngu shumë e monës me ta desha, me më dojnë thonë luftën me frymë këgja fort, po si të del djeli, janë isë vetë me heka, po kuptën, se vjen e leta, rahat e hekti vetë, e shambullin e mura që e kanë, po besoj që e kanë kuptu që me të shtira pak problem, e tash, hajde vëllai e olojna kitë lirin komplet, le të bojnë qatë dojnë, se nashtë e në të provu tash, apet mbi kitë kauzën që në qëfësi jenë atu ju pëngu si praktikus, po thama, beden, qëfës është ambicia me i nolë praktikus, adin që ka hajde provojna një dirë tjetër, tash kjo adin që ka, po thamë që jenë 200 vjetë, apo jenë 10, 15, qëta që jenë në kryet medjave, hiq nuk i prejkim, shumë pak dikun ku puna kam venën, e të lojna lirë vëllai. E unë mendoj që liria që na ka afru, na ka bo dëm, a beden. Se po mendoj kur jena kun sulmum, kur u kun një sulm, jena kun ma të bashkum. Kur s'po ka sulme, tani po kena vakt edhe për budalakina tjera, a beden. Qashtë që shenë ndërtum plët shtete që pa i bu kriz vetit ose plët sene, të mërëshme me njerë që ka përderë në bujnë edhe kriza artificiale. Për të përfurim për termët. Pa hi të termës numërin të kazëm, falë. Po. 045-106-004, jemi të full për islamofobin, jeni të mirë së ardhur me na thirë për mes linjes toksore, po gjithashtu edhe në Viber, edhe njerë për sërës numërin, 045-106-004. Dardë? Po. Të termi ku folëm, vëllashkur, normal nështë ta ju gjithë kujna që ka ose agent, ose furë këndër islamit, ose diçka tjil, muna me thalë që i rrinë termi. Dikush është antitest, është anti-islam. Nuk ka tut për islamit. Mm-hmm. Po veç se dënë islamit, dhe nuk me mujt i hirëzhduk. Ka dhe në elemente fashizmi, racizmi, që në të sanë tjera. Po na, po mëne, e mërëm si termë ma unifikus, paka shumë për krejt këta që janë të zëshëm në luftim këndër islamit. Ose jo, unë nuk menoha me neve që të, po kam probleme termë, po termë të jashtë në lo. Po. Vesh një pyti shumë të pytje, mm-hmm. Vesh një qështë shumë thjesht. Të prezentuat homofobia, po kuptan. Po. A je homofob ti? Pës, jam homofob. Jo, a je kundër homove? Po, tash kjo është tjetër qështë, ja, po kuptan. Po. Thun, ko, edhe që si kundër raport me islamin, a bëdhe? Po, qështë dhe, e sakë. Po, dhe shto që e the. Po, dhe në desa me sfigu që, adin, më nëmë paka shumë pak me shto tema ma bashkohër që po paraqitin gjithmonë këta, edhe më pajtu me drillin për shumicën, unë nuk mënej që ka një agent. Ka thire, broja. Po, gjithë të vëndë, fjesë të bëjnë. Yes. Në të lobi për e në gjithë. Këmë e fujtë më akadhë. Miro. Salam. Aleikum salam. A e një mirë apo lodhë në që shjene? Mirë, ka dalë. Apo një rafë që është këtë të sezonë. E koronë është. A, hoqë e koronë. Hoqë e koronë. A, mashallah, se në s'kehtë një uftë. Pa bo, në jam centrala. Dhe shtë tamë ju firme për gëzu për emisionin asë marit. Allah, fanë rritë, Allah, shpër lift. A për anin? A për anin a mira jo. Po, që tash po? Po, po. Sys? Në përgjaj të jemë që një sirë, në dërku, kështë të shkëtu lajmet e pash për shamu një lajmë që erë pak para 5 minutat. Për shamu të më ledhja qeveri që u bo, ku të rëzën të alëj, për 5 minuta për shakë i stalin në dedhjen,
edhe në disa portale, një më shumë dhe njëherë për shumë në radhuzën, thanë kjo s'ka ndodhë kur ma herët, kjo nuk është tjera parë që Albin Kurti vepron kështu, edhe ma herët është nalë për shkak të zonit, e që të deshta më ndërë lidhë, unë e s'pëdu me komentu kur gjokën një alon juve, është takë jakish vrejtë edhe që të me më ndërë lidhë pak ashtë që kjo, shambull konkret i islamofobisë, i asë prej onës medjave, apo që shë konsideranë. Allah është vërdet, po që kysh në me qitaj. Allah është vërdet, shumë me në vëshme. E pra, më falni, pëse po dalë pak për teme, o e më cërua me thirin e hoqës shumë, për dy sene. Një që në thiri hoqëa, dë për qasin që e pat me neve. Dhe më thonë, në kalzeni informacion edhe thapja ajdo juve. Se këta një këto? Jo, o ka vazhden më bo, kjo është trend i rritjes edukimit. A petë ko thire tjetër? Menol, po ndërprerje lidhen, po. Edhe që po bëhet të na si komunitet musliman, që për shembull ka tema që bën mi fol edhe na. Po. Qysh na la hoxha Kur'an, domethënë, jo thon s'po dha koment për këtë punë, ta falni jo vetë, ja dha si informacion. Edhe në çdo aspekt, po ka thënë se mas pari më emocionova se si komuniteti im ka ngritur. Po. Në vedi më e madhe ka vjen, domethënë që po çelën dyr në komunitet se cili më shërby për kauzën e përbashkët që e kem, apo den edhe të mos u konsideru si kërsnim. Jo që më herë të u konsideru mendimi i dikujt si kërsnim, po është u konë pavetëdijshëm nështa e instalume. Po. Vetë, dhe më thonë, të vetë e kom pas një ku, po që ka me fullu në full hoxha, për shdo tema, përden. A duhet këto, a duhet me ullë shpecin qëtu masa, a duhet me bo, ajo që veja, po që full hoxha. A den, edhe kje ka orë si rezultat i hoxhëllarëve që në kanë orë dhe në kanë eduku që kje nuk dhe me kanë gjithë shlëshe, e shemë dhe maj mirë kje telefonata, që kje shkëputja që... Kem pranu dhe me thumë rreth 4 hoxhëllarë, në kanë thira dhe në kanë përgëzu që dhe me edhe kur të përgëzën i bjen që konfirmim që në regulli jemi. Po, e tash të tema dhe të kje që përbohat për me folë nashta agendat tyne. Nuk është një agenda unifikuese e këtyre njerëzve. Ta nuk e kanë një OEC, një organizatë që e kanë qelë, a bëdin aktivistë të islamofobisë, edhe ajde së rëmojnë me islamin, ose në korë institut, këta dalojnë shumë shpesh njëni me tjetrin, po në përgjësi edhe dëshirat e tyne, ata e din që dëshirat e pa fund me tyne që janë. Për shumë, ajde ta shrejnjosim islamin, kjo është një diçka që ata vetëm e kanë kuptu që kësë mbohët, ju me islamin. Po me sot person mbut me plet sana mos mbot. Nuk ka më atë nuk mundesh me bomba me gjenocid nuk bën zgjidhje. Me i faru edhe u thua e shuj këtë fort të kësaj vepre, cila do të qoftë ajo, mos mbot. E tash çka bëhet te këto që po të mridhen çfarë agjenta më në pos plus. Po. Taja që po them ose pse po sulmunge. Ideja është me pranu në islam çfarë ata e konceptojnë veti. Domthonë në islam që nuk ka fuqi praktike. Qysh nuk e fëshia praktike, apo edhe në islam që i fol veç për Zotin, amo në praktikisht nuk ka fëshi. Do kur vjen puna, a mund me nol hoxhallort. Hajnin. Ja, ose le të folim këtë na për rasti, po në fund me kontribut diçka praktikisht për këtë punë, jo. Edhe ç'ke bë, domo ç informacioni që erdh tash për këto. Mo ideja është që çto ta bojna. Mos gabon le duket shumë absurd, le duket thymë laicitetit, le duket thymë sekularizmit shtetëror, nëse ka boni pauz parlamenti për kohën e iftarit. A do çto ta gjente kanë? A do mos salon na kurçysh, mu bë normale nesër. Edhe kushdo që temton, pezojmë, unë kam një dëshirë të më të mrenshme, që është që për prezentoj, së nuk është nëjë farë diçka që bëne i thash, ose kushdo që e din ma mi me bëkit punë, ta punë që më përpora, ose nuk kam nëjë farë informacioni, nuk këmë bëne i farë punë praktik në këtë aspekt, po për shembull, në universitetin tonë, UP, Prishtinës, po universitetet tjera, me mënu me pas, se e këmë pas këtë problem vetë, një dhëmë falje për praktikus të fesë islame. Qito, me dol, qita grezit, qëta islamofob, kanë me tasër mu me heri den me terma, që kjo është ty milicitetit, për dhe një mesin institucione, për dhe një shto, e që kjo është mësmon, na praktikisht, mëneve, praktikisht mëna bot pafuqeshëm. E, tani, ti qatë dush mojnë zemër. Po këtu këtë vjen puna, ja, do mëhon, a i kipot ka e qështë një farë tendence, këtë i shështë një në përdëshkrimi e tyne,
shkolla mëson këtë, ndërsa feja këtë. Domo e përjashtojnë shkollën edhe fejnë i bojnë dy të kundërta. Ose tema që e patëm para të dite. Kumbi apo feja që është. Shkenca apo feja. Shkenca apo feja. Këshyri me herë me ndo, pa. Edhe me konzidur që feja është diçka tjetër, për bol këtë ty në senat tjetës, e mas nej, kur të qëtë që një e normal, edhe i thu, a dhëtë me nejtë pa shkollë, a i thëtë ju, atëherë, a shkolla a feja, a dhenë, që tu mi shti, janë dhe gërqe, që mas nej, kanë me pëngu, në fund ditës, na si praktikus, unë ja kom njësë më falë si djali ri, 20 vjetë, kom njësë më falë gjë motë pak ma herët, 14 vjetë, 15 vjetë këmë shku edhe dhe më thonë, e shesha ka herat shqecimin, kure mullë bëva janë vërshë, po shkaj me falë gjë motë, ose me falë të ravija, dhe në do një falë, diorem, a kine problema, qka është kene nevoj, se, a përten, e tani mas ne, mas luftës, kër bo lufta në Siri edhe dojlen këto rrymat i sisa këto, kjo bo, hajla, ma problem për trit. A përten, në mon, di, na kena pasë rase, labi o në kretë nëse njemi mëti, edhe di më që ka pasë njerës, vishin prind në veçin mu, djali ka njës me falë, për rrëm e ty, qëfar a gjenë të kia, përten, në ka ndohë kësi rase, në 3-4 herë kena pime prind njerës dhe kafe, dishka, edhe me spjegu që jo vlovëlloj kur gjë, për këpëten, në pasë jena besimtar, besojmë që ke praktikur të obligim, që ke tjetra jo, që shtë në kam su profeti, kurani, apo këpëten, ama, u bosh që ke frike përgjeshme, që shtë është, ata nda islamit zbojnë, po praktikisht e sëlmojnë, apëten. Edhe ta shëmërën, e posh, në një emision që ke, më presing dhe shka, foli Blenim Latifi, tha, kjo mënësi, tha, mënësia me bosh që tonë islam, se foli pak si më unë pëshelta, tha, kjo është mënësia do gjallorve që vinë për Arabi Saudite. E para, ngriti këtem, gjithë kërë që vinë për Arabi Saudite, e ngrin dilemen që ato mundë e preashtu njëherve që për zonë që ka studiu atje. Po. Apo kuptën? E i thaj, po dëlingosht e ta komendë ndryshë, dëllur një storje tjetër, veç kjo është nik. Po. Kej këta e në shablonit tjetër që kanë orë për Saudis. Njët e kanë me Turqin. Ta shti mas një i kanë shu ke qendrët islame. Apo kuptën se me thonë që për përkraj një rrymë, një ku më përndu që mos kanë tendencë me shkolla juridike, rrymë a juridike të saktume me përkraj. Ani ju pëlqen që kjo që të shkolla që përhapën ma shumë në Turqi. Po jo, se të njëjtë njerë që i kanë quajt ekstremista, ta një në këthy kanë thonë Erdoganista këta. E këta ta që janë përdojnë me shti neo-otomanizmin a shpithojnë, edhe otomanizmin, edhe adin një hanizm e bo këtu. Dhe më honë, qështu, bojnë diçka, mas parja nisin, kush ka studiu në Saudi, Saudi është një vendin mbyllën, me kriza, halo fullin sënë elementare, a du të me vëzit, a du të me vëzit gruja. A përden, e merë një si termi, pa më parasyra i hoqja është fëtë që përqiton ka full vetë, ma herët, ka honë që kjesë më ka përqy kërë në Saudi. A përden, bashkëton që e theke, aj, pa e dhe kjo është një mendësi e klerit që ka orë, tash kleri që du të me konë modern, e tash blenim nga të kanë e jetë ke vizionin modernin që du të me konë. A kur aje im përnan që du të me konë hoqja. A e hoqja du të me konë, me full përqita, tha edhe i shdo është tha me full në përgjësi me nëzirë, tha nashta këshin mujt me nëzirë edhe naj sen nashta këshin mujt me nëzirë, tha edhe naj element humanist në feja pëtën. Dhe më thonë, që të për shambull bërni mi e marë një shpija fukareve, po këtës në pengënja, po këtën. Që shtu, po, dhe më aje bikët në përnimin edhe atë dhe kësh dilema, dhe më qash kom lef aj njeri, aje personalisht nuk ka agent për pore. Sa aje smer, aje s'ka medjat vetën. Aje kom lef, aje është antitesë të në shpirt, edhe del full, shlir, edhe jep vërman kështë që, edhe e përdor një titull që e ka morë që ka morë, edhe e përdor së të sajnë që i ko, edhe e sënman. E ta një qëtë është, kur ata për ofrujnë modelin, që është du të me konë, para me në. Po, veç, unë e një problem e kom me qëtë mëndësin tonë e tardardan, se nëse ti thu, Blerim Latifi, për një person për thua, përden, nëse na tash e përgjithsojnë, e thujnë a ketë kush dhe që për full, diçka kesh për hoxhën, ose diçka kesh për ndodhin, unë nuk i kom po njerës të paktën në përgjithsi për fulli, nuk i kom po njerës të flasin kundër namazit, të flasin kundër agjerimit, të flasin kundër, apo kuptan, po. Parimeve të zekatit, të haqit, apo kuptan, qështu, unë nuk kom gjithë shqiptarën, alhamdulillah, që kjo bazë që s'pogudzojnë asa tjertë në ngutë, që ka jem të doshë me thonë të ju, të jashtë, po, jënë 4 individa, ose 6, ose 10, 15. Që do një gjithë dhe javë, gjithë
3 herë njoft. Po po, ai ko ekspozim media, a bëdin. A mo, qaj, a është autoritet me full për fej, a ju? A e shë populli, me thonë tash, blerimi o personi adekuat me full për fej, a ju? Unë që kjo është me rëndësi, edhe në radio me thonë, edhe në përgjithësi, a bëdin. Ja, kërkush, ok, që se të po pyti mu përgjith? Ja, po, me thonë për rëtorike është për mujtë në me vazhdu. Me thonë që, mu përgjith vetë, me thonë që të me thonë, që kjo, aj, qka do që është të full, a bëdin? Është, këtë mojë në mësumë, ajde, bal, ajde. Si këtu, a pëtën, nismat që bëshim hajgore me ato nismat pseudo-feminist, a pëtën, hajde, se na këni lodh, hajde. E të tarë se, e une që ashtu, une për vetit, pak tën, që ashtu është që jenë 4-5 individa që, a, e qërë e jelë shonë të apet, ti me full për fej, në për nashka nërva. Une, për lidzaj edhe për komente, vëllo. Të duhet thonë, ishe komentet, të menën që populata është me menimin e media, përse që ashtu është dominim, në gjithdo media ke pas, hoxha shë qëtë përdo të kështu, jo ti, individualisht, kur po thëmë ti është njëri, për kështu thonë që në fillimisht, unë jam dakar që populata sështë me këtë mendim. Po, që ashtu? Po, nuk e di, a ka me konë që ke pjesë e madhe populatës edhe madhe 10 vjetë, të u plasu të në kohën, se që ke populatë me shumë dukuri që sëtë di shumë normale, i në kohë këndër. Po. A përdin, mu pas bo muzika, që bëhet sëtë, para 15 vjetë, e shme largë. Apo këtën, mësë harojmë, na e kemë një reper, që kotë te për fom, edhe që asë një media se ka lëshu, edhe shumica e prendve se ka njëf një këtë gotë. E ka njëf mija që i kanë posë në qosje në për MP3-sha, MP4-sha, edhe s'ka posë qosje prindi, edhe u konë diqka shumë që shpërnuhet me këtë farë elementi prindi, edhe mas njëj letë ka mund që të shë me ngu që të reper. Për ndryshe, apo dhe në kur kanë dhëdhë me ta një boba, ka ta ka dalë që kanë në shkëshe, të ato e ki posë farkë në shpe. E sëtë nuk është farkë në shpe. Sëtë njerës që kënoj njejt me gjuhën njejt banale dhe në pikë të fundit, sëtë janë shumë normal. Që kjo tranzicion, kjo tranzicion i muzikës. Po, veç më se betë, dhe më thonë, populota nuk mënët, në unët që kjo menim jam, që ajo populot, që u mësu Bobe Babgjësh, mu falë, Bobe Babgjësh, meninu, është shumë problematike, du të me kona gjendë, shumë e sofistikume, edhe me dollë njerës, dhe më thonë, problematike du të me tabu, për marë shumë hipotetikisht, që delë shëfqet krasni që pej nesrit, hugja, delë dhe thotë, nuk është mu obligim mu ninu Ramazoni. Që kjo e destabilizën shumë të nej. A për këptan, a për që full blerim relativi, për fej, unë, tash kjo është apet për thëmë, pozicion jam i personal, unë për thëmë që kjo na fatë gjotë nuk ko shumë jehun, a për këptan, e ko si pua, i mërët me do shpesh, edhe sa arti vjen rasti full, a më popullotove sot mirë se i thirë për një tim tjetër, hajtë tash krye mu, krye që hajtë të full se për në vynë me full për të kena thirë për qita qita qita, a për më këptan, që kjo është, a vetë për thëmë perspektive jam e personale, për qita 4-5 vita që e ka në agenda, për din. Lo. Çfarë tash po kalzoj, unë po pajtona për shembull, kur folim për shembull, hajt pas kanë folur për Hoxhën Shefqet, për çfarë temë është çe. Nuk jesëm ka mërzit, un kam mërzit më shumë pse ju kanë dhënë kaq shumë Hoxhës. Realisht kum nidhin për Hoxhën se ju kanë dhënë i kanë bërë presion për diçka. Po. Sa ajo s'është në fart temë që a din, as nuk është të parimet e Islam, as nuk është diçka din që me thon njëri po mërzitëm na se që na kanë goditur dikon. Po. Po, ku e kam mërzin është është të shikoj që e ka bë Albin Kurti. E ka bë pauzën iftar. Po. Tash ata kanë me sulmu gjithkon. E qyrë me qëfar sana për sulmu, me qëfar terma, të më thonë, mas pare a beshin i kishti islamistat me në partijës tonë. O po partijë islamiste, vlo. A më tërë, i kishti dhe i morë dhe një pjesë islamistave me në partijës tonë. E ata që, ata i konsidereshin islamista, ata janë disopi praktikuzi musliman. Disopi praktikuzi, vlo. Asë i kina po kur të thirë, asë të shku liber në esen. Që në e fari ideje që me honë bi qka o bazu. Ajo bazoj ke vetë një element. Namazliu është islamist. E që kjo është më ta godit namazin, sa e së ndelë me thonë namazin më se falni. Apo nuk më kuptar? Nuk për pajtur. Edhe, s'ko lidhje. Shqyër që për mëj, e mira është edhe për neve më së më pajtus dhe më thonë kërgjës se i këshyru kanë vestime të ndryshme. Po, po këtu dalëvim shumë, unë për këndër azje, unë aty në si me, unë me nej që shrefjet kratin që si me si pëngën heq. Heq. Hoxha si hoxha heq që pëngën. Pjo pëngën qaj që to që po e proklamon hoxha ka herë. Apo kupton? Edhe që kjo është aja. Në më honë, Shefqeti ka mojë legjerata, hoxhëllarë tjerë ka mojë legjerata, dhe e reso në kanë prek ambjentet e tyne, kur si kanë ngucë. Momentin kërë ju prekën, pjesë tyne, ta që janë nësë me thonë, këda e bërëse në mune me thonë edhe për zgjedi, mos i vëtën i hojnat, mos i vëtën i këto, aaa, këda e të, këtu ju arrestojna, këtu pilëm diqka pe hona, këtu ju arrestojmë. Apo kupten? Nuk është agent e njerëzve, e asë ndaj muslimanve, po është agent ndaj gjithë shkofi që a vjen islamu më bo.
unoli, do më thonë, e ka nol fjalimin gjatë e zonit Albin Kurti, një shaj respekti, që kënë ditës kur që zbën, më nol edhe kur shkën bon, a musë më kishë pëngu kur që, apo dhe e kishë së najsen, edhe unoli, edhe ata që ta, që kjo shaj, islamiste për një politikoni, do më një politikan, nëse folet, dhëtë ose me mojtë më sheft, ose ka më identifiku me islamizm. Një aktor që folet, nëse folet e praktikon së bëzën një gjegnisht, kështë në gjuhën e fishtës, nuk bëzon, nuk prish pun, bëzoni është islamist. Dhe me thona, këtër, diso media, për mu për nasërin ka pasqit, ja aktorët që rëtëkyja dhe mu ju e për rogë, islamist, dhe mu neve nëfë, e tash islamizmin tash kanë zirë term. E këtu ajta një shtin që ka dush, se në e kiti vedijen popull që a i me doqa është atër. Dhe ke islami, nuk përthujmë nga kunder islamit, po përthujmë islamizmi. Islamizmi është term për islamin politik, tash ka është islamin politik, adin ata i kanë bëve 2 vjetë ndarjes, edhe ata pe i impunuajnë që tonë. E tash masne pe interpretojnë se cili kush dënë. Nuk po shetsona heq që e kritikën individ, blim nativi, po më dijek që ke pjesë, për shembull që po e shtin çtu elemente më të mëlla. Do të më thon u kon kauze madhe, problemi i madh, mu bon nesër në P, me vendos një fakultet, me do një klas. Mu bë zyrtore, mu bë njoftun. Për shembull, sa mund do që e bën herë, atë hini falë mos e bënit madhe. Që shumë ka ndodhur mu. Na bashë marrveshje me ai kon kush kishë mundruar ai kosha, na këtu ahim falën ai sen. Po me bë zyrtore, vend falje vëllaç çtu për këta që po falën se po kena ki studenta. Çdo fakulteti ka 10, 20, 30, 40 studenta që falen, vëllo, dhe kanë nevojë me pas një ven, apo kupton, edhe janë pjesë më të mirë, një pjesë e tyre, edhe tash, okej, pja bëjmë një zgjidhje, ose për gjumon pja bëjmë një zgjidhje. Apo kupton, letë përmenë tema, qysh mja bo, me bon me vilic, që me pas të drejten e shkubjës në gjumon, se na e kemë obligim, se në funditis e dilja, ka me të përshim për shkak meshës. E shtunja për shkak të hebrejve, kanë atë meshën e tyne. Apo në buta për ndimore që ty ka pas, ata e kanë e shumë e drejtë për ta. I kanë rahatu më të. I kanë rahatu për veti. Mm-hmm. Apo këpëtën, tani kanë ndryshur, nëse ata e nëzbejnë, më nuk përshkujnë asë në mesha, po ideja pëse gaur pushimi, e tash, okej, okay, unë po thëmë, qysh mi abo me legjë, pezojmë, provëm e që unë iniciativë, me legjë edhe këqyre farsul mi kanë të e për ta. E këta nuk të sulmojnë, me thonë që kjo, jo vëllo s'ka nevojë më bë musliman këtu më shumë, nuk ka nevojë për hop xhimon, se ndalojnë xhimon atje, po e thonë me citerma, kjo është islamizëm, që po të më hinë me thyla i qytetit në vendin tonë, që kjo është kjo terma, për kthehet ai vëllashku për imatin sa ai në vetveten e vet. Na e dim sa fuqi ka namazi. Po ai nuk e shërë rrezik namazin praktikisht. Ai na e dim pa fuqi e ka xhenimi. Se që tu ta pastrojnë shpirtin, përmes për para mesën e tjera, janë sa një kryesor, edhe shë që nuk e kanë këtë qasje. Po, ata s'kam i të sërmu këtu kur, po kanë më sërmu gjithë shka që qenë të këtu. Je, namazin në fakultet nuk bëmë e falë kërqysh. Apo në kuptën, nuk bënë, do, në na ishëm të bënë një shfaqin janë të otrë, dhe në falë që ashtë që, edhe tha njani së veni këtu, thash, pas me hangër bëkës të vlogë të, deri sa se keni prudhë dhe më në adekuatën që të në skeni falë. Hitë se kam problem, asë nuk marë leje, së është drejta jam, ja. Unë për këto jam pak si rëngjënovci. Po du me thonë qëta aspekt, pa dyshim që ata s'kanë, po ka e përmënohë në bo një farmencije. E ki shkruaj profesori që është një, është djallë për me me që me një shkendë politike shumë mirë, një në Francë që është shqiptari shqiptar, po s'pëdika, e ki shkru një shkrim, theja të mësën për vdekjen, dhe sa shkullat të mësën për jetën. Edhe i kërbala të qumë që të kanë vështrema, këtën. Se ata normal vëllon, se në teoritë ty në sërë mësojnë për vdekjen është pesimizm, se që të merë fund. Fundi kryhet bjen gungi, të ndon, kryhet me vdekje. A të na me vdekje nisin senat, të na vdekja është motiv, kuroni që është e ka trajtu. U nesin për luft, nuk u nalën vetëm ata që e kujtenin vdekjen. Mo motivi, të na është motiv vdekja, të ta është pasiv. E ajta është përmendin e vdekjes në fej e konsideraj këtë qështë që. Edhe që ka që edhe është mënu me bo, kështu, shumë e dukum në shkru majdjali, nuk me se që është pe islamo fëve, po për kështë kërë një tim ti. Prej që i synë e senave. Se që shtë vjen, ka ndiku saj nuk ka analizë, se në pas bo analizë, që shë trajtën feja vdekin, në këtë rrasë islami vdekin, s'ki shohë që të përfundim, se s'ko logik,
un po na na i bim shembull sin fen ton si të kudush kushdo që është praktikuese edhe konsideron vdekjen është më tepër për to vdekja na i vendas ti më çu çu vëllo çu se të vdekja çu fare namazën e sabahit apo kupton atë ta është pa çu punon se vdekje me dekë doj taj e tash me pas bo analizë këtë punë e çikaç sipërfaqësisht që ka këshyraj ka vendos që është ndjor shumë studios për sa natyra po këtu veç çikaç sipërfaqësisht çka ka kaur shkëmendim ka bot shkëmendaritet. A din se ka plecana që na nuk i shqyrtojmë, vëlla. A din që shumica të tritë, 5-6 pak në falë, se përshat që për t'hi pak në hak, po nashta mirë kuptan. Të tritë, ndodhë shpesh, një njëri 12 vjetë, 13 vjetë, 10 vjetë, e mshirë një koncept për jetën ma 7-2 vjetë se shqyrtojmë kur. A për din, vjen që atë ku përfundim, më kum po shpesh në njëzë, me shpesh ku këna fulli, se me në takimi sene, a i ka vendur, ka unë, qka është feja? Feja është një grumë, se njëzë nuk kanë ditë atë herë. Një më do njëri ma bëjke një farë, e kanë pas një komunistat, e kanë pas një farë teorie. Arab janë qash demela. Që të ke pjesë në kur që e kanë hupë shumë, Arab janë pjesërish demela. Po, thëshën, janë qash demela, aso që pegamberi, për më smishtime lo me netë, më troshën veti, i ka onë fali namazë, për dhenë. Kjo konë viteve, kur shukon i ri, e di, jam kështi që i moj, kështi jam ka gja, i moj, jam një falë, arkive ishte një fjalë që kanë mbetë në herë, apo edhe i mojmë mos më ka ndodhur kjo. Kjo është kush është 45 vjet, ku kon i ri ka një çton, më shtat, edhe ka namazi është ushtrim. Ka dhënë ka dishmë ja shpjeguar rubikun e aty në deleve të veta, ja ka bën një çka ushtrim. Çashtu e kanë konceptuar ata në vete, edhe e kanë përhopni ku. A e din që ka njerëz 45 vjet me çt argument ka mbetë. Kur se ka shurtuar mo? Çe kjo do të thonë është kur ti trive i thot, që kjo është sistemi në shkollë, nuk ja kallëzoj teori, i thon për shkak të teorisë së Darwinit. Çështë, ai mos e shkurton kur këtë pjesë me një lexu, kush e ka kthyer atij? Asoj me serie me lexu, e ka on shkencë ato çështë vlos, merrna me këtë punë. Po, e problemi është që ka edhe në këtë rast, ai profesori që thash që është në Francë, që është djalë shumë i lexueshëm, studios në plasana të tjera, në plasana, për shkakun këtë rast për fen, çfarë e kalon? Ku më ditë rinin e vet ka kanë diçka kështu, i ka met kur mos e kanë nxjerr kapokun. E, un po duam ja nol hezin ku na dë, ose të paktën me botonën, se un padyshim që mendoj prap mendoj që kur ajo aty në fund s'ka më shku, se kjo është E garantume, e ka garantu dikur që së një athen. A vdine dhe që ko fëqishit e përpora, Allahot. Edhe e ka garantu këtë pjesë. Po, na tirë me botëtyrën tonë. Nëse dikur shë bënë, na këna me dhonë sharimin. E taj, nëse kojnë divit që binë, sështë... E, në vishë të lidhë në peqisojnë, shumë fajmëdirit. Për kej që ka the, se kej interesant do më thonë si trajtim, si gjithmonë, ko pika që përpajtona, ko pika që së përpajtona. Te që kjo personi nuk për nja që për thu intelektual për Francës. Qështja që më shqetson mu vlo është që njerëzët që esencialisht nuk jenë të pozicionum. Ajdu më thunë nuk e ka një pozicion. Së është i pozicionum asë kunder muslimanve, asë kunder islamit, asë kunder asë një ideje, po i ka dy probleme. Një, e ka paragjykimin bazë. Se njëri ka paragjykime dhe i regulan vetë, ka shumë paragjykime. Vazhdimisht të e paragjyku tjetërin. Po nëmak. E para, okay, du më thonë, që kjo shnushet, që kjo, pozicioni i paragjykimit shnushet me informata. Ta që kjo, ti spedi, a më nëshme të regu me emër, po dikush për intelektualve tonë... I harrova emër, se kështë pasur blem. Okej, okay, është mirë dikush për intelektualve tonë, du më thonë, mi u qasë dhe mi argumentu mirë atina. Se po besoj që nëse është në qatë pozicion, si që shka e gendë Salihu, okay, që thaj më interesu me mësu fenë, me qita persona ki mas letin ve komuniku vlo se këta rrinë open minded ta e në hapën për me ndryshu e që kjo kategori vlojën shumë këtë ta kritikan edhe hujën se e ka pa një pik ku e venim u kritiku ama e nuk e ka agend një shembul konkret interesant ke një person kish full dhe më thonë cash për hujën po kish si kish him me full cash për hujën po te ke qërë na dhe më thonë femnat nuk e kanë vendin aty se Majlinda Kelvendi ka fitu këto e kena presidentën a përdin qëtoj kështi nër të vlo e pat e spjegëke mërzin që është se ka babën gjallë shumë pita e spjegëke këtë me kulin ja. E spjegëke të më thonë së është problem e spjegëke një keqarë dhe që është se ka babën ose nonën gjallë që me përjetu i ftorët bashkë. A u kupton? Që për çdo personit vjen kritika ndaj hoqës, pse se ka shumë objektivisht vëllai mos më pajtu. A vëden? Edhe në çit vozhg nuk duhet na me i kategorizu të gjithë.
kritikuesit e hoxhës ose të një problemi që po ndodh me musliman, më thon tash ok, ta kit ko kanë islamofoba. Çashtu. Me pas kujdes, nuk thash e bën ti. Po do të thon me pas ti për kujdes se nuk është ashtu. Jo, kjo është bile kjo është temë që na duhet të thotë dytën. Me ditë jo gjithkohë që vjen kritik. Po çashtu. Ka agjent kundër islamit, jo gjithkohë që vjen kritik. Ka para praktikisht islamofobin vetë, apo den? Ena. Kjo është edhe sidomos të raportet kur furin për individ. Po. Fur për hoxhën më pas vëllo vetë çasi si hoxhë si pëlqen. Po e pranojmë telefonat. Selam aleikum. Jam Bekim Idish, dëgjoj si rregull të rrugës. Aleikum selam. Selam. Ti dëgjoj këtu në radio se për ajo taksis po ti dëgjoj. Ajo është në zerkro, po për kanë po të fikën këtu. Po, sakt. Dhe unë mendoj që bashkësia islame është shumë pasive. Bashkësia islame për një me i vynë një aktivizim në felb dhe merë pasat gjeri me të prish punë një fast prap. Po, e vazhdojnë e për ty. Ok, hajde. Ndër prej, dhe tamaj e vazhdojnë. Une, veç më lidhë shpejt me këto, a di që të këtë thonë, po bashkësia islame do më thonë ka do iniciativa shumë bukra edhe për Ramazan, edhe ka njës do më thonë me aktivizu, du të me konë objektiv edhe në lavdim edhe në shomi ose në kritikim. Mm-hmm. Do më thonë që është sukon ma heret. Shomi heq. Njështë të kritik. Kritik. Se, po, saktisht, do më thonë kune, une do më thonë, që është më thonë një kom sinonim, shomi në kritikën. Po, e di, di. Që kjo shomia, shomia une së përdu me hitë ofendim. Shomia është ofendim. Na, që jena mësu në komunitet mos me shome non, ne jive me të shome të thonë dikosh që jem rol kështu, veden. Po, e dojnë për që të i këndi që ta kira të shome na. Po, dhe? Po, e që to do është ta me thonë që do me thonë të bashkësia islamë unë po shënë një rinjallit të prodhimi kontentit, prodhimi materialit, edhe unë po besoj që nëse shkon në çit stad, besoj që dikur domethënë ka më pas edhe kësi përgjigje intelektuale edhe ndaj këtyre personave ose kem hoxhallar domethënë në mbretën e bashkisë islame, të cilët janë të aftë me të njëjtin nivel me komuniku, duke i mbrojtur parimet e tyre. Edhe kam besoj që ka më ardhur koha. Jepja Blendit fjalën. Hajde Blendi. Hajde, selam aleikum. Ndëmonë që është thërë këtë telefoni, zila që është bërë një të njofë të zonjë, në e pe. Ja, kom një të shumë më fellë, më fellë. Mjëra që është bërë një zila, jo kështë të mëndu që tashë se kështë edhe në laptop dhe në telefon, tashë të ndohali këtu që jëmë të ndigu se të na ishë bërë radiofoni, që është bërë një zagonisht njerës në përgjithësie, duhet mi thonë ajë moderator, e ndali atje zonë, se po përzien zonat. Blend shumë gëzuar se jeni mirë. Përshpresoj që jeni mirë. Edhe unë veç po ta çepni kontribut kështu të jashtë me jep, se konsideroj që qysh më shpesh plot njerëz përshirë dhe juve aty që jeni kur unë jam kon të moderoj emision bashkë në çat vend ku jeni ju, jeni ardhur dhe më keni përkrah, po besoj që pak a shumë minimalisht të kena obligim edhe në çet mënyrë me mbështetje njëri tjetrin, se ka herë një mbështetje shumë e vogël të duhet për me hinqa ujna që ka vendos njerin, këtë rast ju qysh e keni bo këtë late night, edhe unë përshpresoj që kjo ka me vazhdu edhe në basë Ramazonit, edhe po dyshim kështu një farë konkurence pozitive, po ju shoh edhe përshpresoj që keni me vazhdu me qëtë tempo. Tash si fjallë të mira, po sinqerisht unë e këzona kur këtë tregu i diskutimeve minimalisht me thonë rritet, jëm shumë i knaqën, e sidomos pikti spektrit ton i cili është si besimtar, po unë e shohë dhe pak ma gjonë si konservator kështu, se na si shoqëni balavashohem me shumë problemet cilat ka i herë na prekin edhe të moskon shumë besimtar praktikus, mendoj si thjesht edhe si musliman nominal, po që besojmë do vlera përgjithshme njerëzore dhe shoqënore. Faleminderit për krejt këtë hyrje interesante që e bënë Blend. Na i sen për temën, vëllo? Po, na vyn me edhe njëra në për temën se i e person i medjave. Si pas me e i duhur. Edhe i medjave. Edhe i pa tjetër. Se disa i duhun, po besoj si se cili prej neve që kena pas përvoja të ndryshme në këtë aspekt. Ka herë unë mendoj që na si realitet në Kosovë jena dalojnë për realiteteve në vendet tjera. Sidomos të qështja e islamofobis, ka herën vërë të që shë definojmë kështu si prejardje të kuptimit ose të fjallës sej,
ka herë unë mendoj që shumica e njerëzve në Kosovë janë ka pak me thonë inferior për ball zhvillimin përgjithsin që ka ndodhin në shoqëni tjera, edhe dojnë mi transformuën, mi pru që ato direkt në verzion tonin, e që masa ndejtona ato algoritmet nuk ju dalin të amon edhe ju përzien kablat. Unë mendoj që islamofobia në përgjithsi nuk është të populata me përjashtime, po është të një farloj elite, që kjo asë elit nuk është se duhet më etabliu, na nuk jena farë shoqënie që kena prodhu akademike shkencëtar ndër vite, po jena një shoqëni relativisht vonë e shkollume, po thëmë që kjo elita në tentativ, e cilja imponohet shpesher për strukturave të caktume që shion fakulteti ose mediat e kështu me ro. Po une ma shumë gjithë jëmë për atë pjesën që shna mjë qos. Une mendoj që na islamofobin duhem me po fillimit cilat jëmë problemet të na si besimtar, si praktikus, e të cilat nuk jënë besoj të pak ta për shkak të rëthonave atë ndryshme që është nasi shëshnje në dalë para 20 vjetëve për luftes, ku islami o konë prezent këtu në vendin tonë, troje tona, mirë po konë me një form edhe një mënyrë krej tjetër me shumë pak një huri edhe ndështa ma i vëkt kështu në praktikim. Edhe tash vetë vetil ndryshimi i trajtës të praktikimit edhe masovizimi islamit e ka pru një gjendje ku njerës i doket diçka e huj. Edhe na si populli vogël që kryesisht jeton në provinca, bëdin se a i ki qytetet ose këto komunat me 30.000 banorat, i janë gje krejt edhe i din numrin e konve të këpucave sa i ka, edhe masandej tona i merët me ty edhe ta bën qyshqika e filianit, afistekit e ka qitë shamin ose djali e ka lëshu mjekrën, plus na operoj me këtë mënyrën familja, kabilja, i kom do da, i kom do tezet, i pa debatet, për shamu dalin ata, na shtu bashkë kena flejt, kena hungër bashkë, dojti kena me një vend. Apo këtën që kjo është logika dhe mendësia ku njerës të operojnë me këtë lirin me shprej dyshimin e tëne. Po une ma shumë kisha me ngritë qështjen qysh na ende si praktiku, si besimtar, si musliman, po nuk po du me thonë na dhe ata me do, me prej, me thikë. Abdin se na e na pjesë integrale shoqënisë dhe nuk ishtë dasht me ndodhë kjo send, se mas andej bëhet problematike kjo kush jeni vla ju, apo din, sakt, a nuk jeni sinaj, na e na bashk, na e na një, po hadë dhe që kjo në ngrup, që i ka do dalushmëri specifike, po thëmë dvoglja, nuk kena arrit mu etabliu në qëtë opinionistiken ton, edhe pse mund mendoj që na kena kuadro shumë të mirë, po nuk kena arrit me dëpërtu për arsyet shumë ta sepse një pjesë nisin ka pak tutën mu identifiku me qëtë send, e dyta ose është e pjesa ekstremi tjetër ku mënyrë brutale shprej kundërshtimin e vetë, edhe jo një pjesë cilët ndështa dhe e kanë dijen, po nuk jo në adekuat. Abdin se nuk mjafton t'i veç me dalë me shprej një opinion, për shumë arsye nuk i adekuat me shprej që ato dhe masa e gjon nuk shetë ti, nuk shetë mënyrën mu identifiku me ty, si person. Blendi, për më lirë pak me temën po, që e fura dhe shtama të bon një mpytje. Po. The, për shemë, na kem elit, po në ke elit ka herë po ka frik mu identifiku. Uh-huh. E the, dhe mo, që je frik, a është rezultat i soj islamofobie? Po, mendoj që është vjen edhe prej asaj, edhe pse këtu më përgjithsi njerë që jepin opinion, edhe pse një pjesë jonë lënë shumë për të dëshiru, një pjesë jonë të mërshëm, do më thonë, asë nuk kanë dije, asë kanë thëllësi, nuk kanë jonë fashista, kështu jonë inferior, dhe masandej që tojmë shefin, nuk e kuptojnë që bota nuk o bardhëzi, është edhe lindja dhe përëndim, barëmi bashkë botë ma interesant kur miksohet, mendoj që vjen prej mundet me arpi që saj tendences islamofobis, po vjen edhe për shkak të një loj inferioritetit cilin që ata persona ndoshta dhe disa prej praktikuzve të fes e shojnë me kalimin e kosa i thot tashune me bo me shku me hin institucione me punu dhe me kalzu që falna probabiliteti që së të nge kipi punës po që nisin bojnë pytje e marin ma bojnë gjyxin atyritet shumë thot une nuk muj ose nëse praktikoj fem për mbajmë shëft se nuk muj me dalë në publik mu balafashiu apo kupton masandej tona është një problem tjetër pse një pjesë distancon se fatkeqësisht tash për shumë arsye po them se nuk është thjesht
mi reduktu sendet barzi, filoni jo dalë, ose fistek jo dalë, e ka shkretu atje, të na tje kishë pesher mu problem u identifiku dhe me embrojt dikon që ndo njëherë, pavarësir dashnisë, respektit, bën gjest dhe gabime në hapa, vëdin. Për mos me thonë dikush ka mujt me bo dhe gabime sharlataneske që tash ti duhesh një gabim dikuj me arsyetu, e ndështaj një me okon gabim. A po kupton? E që kjo mendoj që është jonë problemet cilat balavacionë dhe një problem cili nas kena mujt me amortizu është po atë dyshen që kena dështu këtu, po flasën për gjithësi, jo më nënkuptu këto barzi, po nuk ka pos media cilat spoku e kanë ljut rolin e arbitrit real, apo kupton a i referim fush futbolit, thot ti ki bo faul, që ta shë penal, në zakonisht i kena pos ka referat arbitrat që që shme thonë, jënë konë komplet, ose nëse jo komplet, jënë konë në shumë të në raste dhe kanë referu për atë ekipen tjetër, pa, dhe ti e ki ditë që jenë në teren, je ka hinë edhe po hupë. Ose të ka qitë në forësat pa barabarta, i ka thirë 5 për një njësja, 4 këndër islamit, një pro, për shumë për pro, edhe tani e ka dhokë honë pedoj mënyre të barabartë kohën. A që i bikë 14 minuta me forët, këndër islamit 10 minuta, a i me posë përgjigje për me mbrojtë. Po, panelin ka mos edhe një problem tjetër që për shembull kur e ka thirr ato ai ka kallzu për od gura, çapo di, po s'm identifikon mu që ky apo din. Dyshysh. Ti duhesh një njerëz që është tjetër nivel ko, apo kupton që e kupton dinamikat shoqënore ka po shkojnë. Ai Zibridi atje fol për gjeopolitik, ta lidh, a duhet me pas ambasad në Jeruzalem, ajo njeri është i thirrur për hoq, po pse vëlla po merr që si kompetenca me dal, mos andej ti irriton masën ose bohesh e gëllë për metal. E të në masandej një pjesë që e kanë një farë formimi dhe një farë autoritetin shëshni, nuk e kanë bashkë letë mu identifiku me qarë sharlatana, po kuptanë. E sakt. Blendi, faleminderit shumë për thirrjen, edhe për opinionet tua për mu. Se unë e veç po ta qef një kontribut modest me jep, se po besoj me tret për juve në gjihem, edhe kena fatmirësisht raportet mira, edhe po shpesoj që keni me vazhdu mirë, neve na vynë me diskutu, ka herë dhe mos mja qilu nuk është shumë problem, për të risot diskutojmë, mendoj që ka vlerë qëtu me në qatë mesën, në qatë shush, një dhe mos mu pajtu s'ka dërë, atin duhe mu mësu ka pak edhe mos mu pajtu, blen, që veç i kemë edhe disa telefonata në linë, veç deshta me tonë që me 10 minuta se ke kry borgjën okay. Tonë, kështu që të presim edhe mos hafer. Hajde se më ndikë. Qëto filestari. Të ndërprejmë, na falë. Hajde. Ok. Që kjo është, që thash, a ka thirë tira me herë? Pa, e hupëm se... A po, ok. Thira pa. Që kjo që e tha dhe blendit, dhe më nështë, u bo, është e vërtet që ka një elitë muslimane, praktikuse musliman, që hezitojnë përshamu më identifiku me praktikin e tyne, ma të shenë ata në vërtet, edhe kjo pikrish prej qësaj që thash është që kjo botë mënësia. Kur nëse të botë temë ty, njerës ku të shkësht të përnën nepko, përnën kujtes, përnën kudush, edhe hen edhe i praktikuse musliman, ma spori a i rethi që nuk ka islamofobi, është të vërtet, po kam e njës me të vetë, ti a i ekstremist? Ti aje, që kjo është pikat e ndikimit të kësoj. E mazot vitë anë i marë në gudzime, thonë edhe ekstremist. Nëse ka lidi, mës ta... Pa, të pranojmë. Të pranojmë. Edhe këtu s'paj të u. Ani, mirë shumë. Mirë mama. Mirë mama. Mirë mama. Kështë të ndëgju, ose selam aleikum. Ati, këtë selam. Kështë të ndëgju që pjesën këtë cikë, a i veshe hamle shumë cakta më thanë shqipqiti. Për? Nuk jo, nuk po dëgjohesh mirë, më falë vish pak. Okej, okay, është më mirë. Qita është më mirë? Po? Nuk më ka duk që ka shkretu diçka shumë, ma shumë e kam bo bujë, dhe më thamë mediat. Për, më falë vish pak, ndu më ndërprej vish për ditë për kuna ju referuve që the? Shavlatoni, sa në venë, media, odat, që to që i cike. Okej. Okay. A, për full, për telefonusin, për po, para kësaj? Po, po. Po, taman që ja. Okay. Nuk më ka dukë që ka bu diçka në i farë gabimi shumë të madhë, se në i sa ma kete dina që është tak për popullatën e gjerë, edhe popullatën e gjerë janë, do më thëmë, fshatarë, në Kosovë, edhe e kuptojnë krejtë mirë folërit e tina, edhe krejtë e kuptojnë atë që ka dëshë me thëmë, po kete është e senza që ta në prej që asaj kanë gjerë diçka, e që gjithë ko atë hapsirë me në gjerë diçka. O, në pëjtë unë mështë.
plus nuk është kompetent normal për ato pjesë tjera, po unë aty ku pajtona është që kur nuk është kompetent, ma mirë thoj, nuk e di, nuk jam në kompetent. A për islamofobin që ti këtë, e si këtë dhe me që është shih dikosh në brenda vitës, kur hen dikon me një institucion apo që ka dhe, në ta sitin që mësë me ju bë pytje, mësë me paragjyku, okay. Në shkuj të bëjnë ta shumë alet, po në fenat ju, se për shumë dhe në kam bulisën, në shikën sport, unë e veç paragjyku, në. Dhe me thonë, hiq pa bu kërgjo, pa full kërgjo, si të shfaqna me një institucion, ose me një pun, me një pozit, qka dhe unë e paragjyku, në. Ta në i qatë të dhëtë me pasna shumë, ma shumë, dhe me thonë, dhe me ndje qysh pasion tjetë vës neve, qysh na kena mësio të shrasina, dhe shumë her për kondër krejt tjelive të mira, ki më po dhe me thonë si përsen që ke bogatime. E unë e matë njëte që të thamë, se ka pas rase, ka pas rase, për shumë këmë pull me një shoqe. Edhe më ka thonë të jam në një një në Prishtinë, ta ka ndodhe këmë prejt liften, edhe së më ka dhe një banorë atër, dhe se praktisone prikje. Baja gjithë me qaq po të ullion e tyje, sa që të me shumë një atliftin si me va prikmu. Unë personalisht, unë e këtë shkoj, nuk ma minë a mësot është ashtu e dishka, unë ja thëmë të një tërëq në ftyrë, me respekt, ama ja thëmë tërëq që mi ka uzu që unë të ulli, unë e di për drejta të mija, e që ti e kërkosh në fëndë të praktisin. Kam duhet që tash në pandemi, sorry, që të përfut, kam duhet që tash në pandemi, jam konë market, për shamull, edhe një gru zhujnë, me thonë, normal të ambulijës e sa, në të kje parameja. Një meter i kom pof distancë, me ta e di sigur, edhe i kom vendosë qanët e mija që jam konë shumë trona për mi bojt, i kom vendosë në ark, edhe prap jam gargu pak më rata. Vecë shaka që i kom vendosë, ma ja ka njësë me më bërqitë. Pse u afrove, afrë mija, a pëshe që është pandemi, qështë të povjanë këto afrë qëre, ati përfët një meter, dy meter distanë, edhe ka më nështë, në pashmë, dhe më thonë nuk foli kur gjë. Edhe që jam bërë të ashtuaj, pashë në maskën e kam, pashë sanë të mija, pashë i vendu të aty, pashë dhe u largova prapë. Pashë nështë në qashë shumë të ngoj, këtë e ku këna një në ose dishka, edhe unal. A këm parë ase që vëqë hisht, në atë aspektin që ta shumë duke me konë dërëntore, a në fakt, asë nuk e kemë brejt vetën, asë nuk e të shfaq, ta man dhe me thamë islamën, të me islam, une besaj të që shumë që të duke me leju kërka me të shkjeri. Nësa. Mi falemderit shumë për tjerë, nësë s'ki kushtë tjetër me thonë. Oke, në atë në mirë, alikum s'la. Alikum s'la. Që kjo është rezultat islamofobis në teren? Që vjen përmes tyne, kur të vërrit para gjykimi, që ka një qita vlo, do mon, përsi dhe mas, mas rrasit në Siri që ka ndohë, këtë grantë s'kena më pajtu drizëve të sërë në ragim, edhe mirë është më pajtu vlo, së së të më thonë më pajtu gjithë monë, dhe kur pajtu hëmë, do më honim, ka ja bëjmë rrafshme e tjetit. Kështu që ke pjesa e mës pajtimit, le djetë që si e mirë për debatin. U mëne që ishtu janë vlo, që kje qëtë, a ta nuk kanë full direkt kundër shamis. Veç kanë lo me nu, veç e kanë lo dire në qelë që femnat me shami jenë predispozume me konë lindore edhe në mentalitet, këtu janë ma shumë pro-Rusi se pro-Amerik, se thujnë kur qështu, po qështu e lojme në nënkuptu, apo dhe në këtu janë ma shumë Turqi se pro-Kosovë, të më qështu e binë ma abetin nga atë, apo kuptojnë, edhe tani të një gru që është të prit në orë këtë, që është në mosh garantë të konë sa cek e ke, po jemi sigur që e gruja që shë para me në njën që spjegaj edhe në shavë një gru për mi për 50 dëmo ose 50 ose qashtu që në kuon pak cilinitetit që e kanë grot edhe aja që to që e kanë një media që e një se kjo është dëmo shamin lojen ka të nëtuj me bot huj para me në të rreta blerim latifin nëme me shamin e ka pos apo në këpëtën këto me siguria dhe apo din dul tha sët një tjetër gazetor me lajmë se i ka tha Milazim Zeka. Milajimi, Milajim Zeka dul tha, e posh një shkputje, kështu dëmonë në ngova krejt, tha nën Drenic. Nën Drenic tha i këna festue edhe krishtlindjet, edhe posht me vuj këna ngjyrues vot, kur valoj, unë jam i Drenicës. Kur hiq njët? S'kan duhet, në sust. Kur hiq, as një hiq. Edhe unë jam njëri që e përcili shumë pjesën, unë jëmë rrinë Prishtinë krejt,
po kam shumë lidhje të forta me fshatin tim, me mentalitetin e Drenicës atje. Shkoj shpesh, i dinë më të brezat e mi. Mo e di, po më nuk jam i shkputën me spedit katon, e di këtë kushërit e mi, këtë gjenetën ka e nërë. As njo heq nuk e kena dit as kur i bjen Krishtlindja, e as kur i bjen Pashka. As që shlyhen vot. As që shlyhen vot, as që shlehen vot, as kur gjë heq. Dhe me o që kjo është, dhe me na qitë hi syve, aj, se kë kanë konja 20 veta, janë 20 familje atje, që janë këtë fundi që e kanë pranu islamin pesë e asoj, edhe i kanë thonë kripto musliman, musliman më sheft. Dhe me honë, e kanë rrujt krishterizmin mërëna, po përshka këtë ambientit, jo që ka po me dhunë dhe muslimanve dhe atyune, po normal, njerës si në martu me ta, me se në kështu që për dhjën diqka, mërëna popolatës, edhe ta e kanë jënë bo, e një pjesë e tyne, e jënë këthy tash pap e kanë bo një kishat e në dhe poshnik, që është, oke, okay, dhe atyune është, ata e dinë që shënë pun, po për du me thonë, ata përqindja atyune është 0.0.02%. E këtë banorëve të Prishtinës, e Drenicës, edhe Blerim Latifi dhe i ke, a ditë që kanë egzistu kripto katolikët, thotë që 75% banorëve të Prishtinë, e Drenicës, i në konë kripto muslimana, këtën. Lo, që kjo është të ashtërin, lo, edhe në këmë një familje orë që ma beke, e kurbe na para luftë, Allah s'këna thonë, tha. Apo këpëtën, që kjo është, do me na shtu, shdu komplet historinë, apo dhe para luftë, Allah s'këna thonë, tha. A më përthëm, nuk ka njëri që s'ka pas dhe kanë familje me shami për e mosha më të vjetra për volje. Me një kap, pak më të vjetra dhe me një kap. Po, në familje, dhe mon nuk ka as edhe njo. Një familje që në gjenerat se kazatet dhe kanë me shamin në familje në vetë edhe e kanë bostë të huj. E që kjo është rezultat i qytyne mensive. Falim dhe jetë. Ti të full të ardhone e mërthire më nëse kësë nëllët. Në ale dhe zate ka shkru dikush në komenta të dhe mirë. Në Roma. Në Roma. Mirama? Po dëgjohme? Mirama dërga. O, këputët normal, ka të ruar të elion me prit. Me i vlasë, e atyra betë. Që e një orë mbushje? A ka thirë në Viber, a ka thirë me impulsa? Je, impulsa. Me impulsa? Gjëdhimet, fërtë. Oh, no, no, të shtu, që me të banë. Ja u imponohë dhe fjollën impuls. Impuls, po bre. Ne... Po do në blindi muri lidhë për me sharu dhe njerë, masa e mu të rrallë. Shema nevojshme. Po. Po. Po, inkuadruje. Masa ju përmen emni, regjia inkuadrën, si në parlament. Të ka përmen emni, blend, fëll. Një minutë, gjyshër dajme, një minutë e kanë. Po, një minutë. Qëta shë e i thonë blindi, qërto? Blenda po dëgjomi? Jo, për të kanë zonë. Provot e dardan. Mi. Blend. Po, e ki një minut replik. Një minut, që i qejmë të një mund, është ta një qatë me bo për... Bane. Për qatë telefonusën ma herë që ketë. Unë e doshta me full namën të unë, po shumë ishë të tjire. Sa, ma mirë, me bo një qarim, ajo kam ndu që e kom me Hoxhën Shefqet, absolutisht me Hoxhën kena raporte shumë të mira, edhe personali, edhe kështu si Hoxhë respektojmë edhe ndërojmë shumë. Unë e kom pas me dikon tjetër, e kush është ai tjetër, ndoshta nuk ka momenti me thonë edhe me deklaru. Unë e di. Do ata që ngjohin për sa afër mi e din, edhe i din këto prirje të mia, edhe pse edhe Hoxha Shefqet na mundet me gabuar, nuk oj mundoj ndoj gabime edhe sikur se asnjë prej neve asnjë hoq, po dëgjdorsa që të sharrim me bosh që absolutisht kena respekt që është maksimal për Hoxhën, edhe pse mirë që e bënë të sharrimin se kështu sharruan për ty, kështu folëm na. Po, jo, po jam na po folis se ndoshta nuk është jo, më e mira mu. Po. Veç doshta që të sharrim me boçë kaq më shumë, a din mos mu kriju. Perfekt. Keq kuptim për Hoxhën. U bë blendi. Allah shpëri ta ndej. Amin. Mirama. Te kemi në telefonat, Mirama? Mirama. Ai në lodha, ai në mirë, ç'është po kalon, a? Deri ta po lodhën, jo si po kalon. Kemi u bë pyetje shumë. Hajde. A ja u ka kujt yftarin? Me y, yftarin? Me y, yftari... Po, në e kona masazërimit. Jo, kërë ishte pyetja vetme, urna i ndërum. Mirë se jene. Mirë se gjeta. Ideja është, unë nuk të dëja ta personalisht nga islamin me një hozh. Po. Edhe nuk të dëja... E tema është edhe kënë ishtë interesantë edhe shumë e gjërë, por edhe është një quajtë të islamofob të personifikohen me një ndjë. E sakë.
të mirëmi me fenomenin të pejo individet është më rëndësishë për pësoj. A ka islamofobi? Ka islamofobi, unë për mendimin tem, islamofobët më të mëj janë, jemi ne vetë muslimanët. Ne kemi frikë nga vetë islami, për faktin se edhe nuk e njohim shumë edhe nuk e studiojmë shumë si duhet. Por sigurisht që edhe nuk e përshtatim shumë kohën dhe vendin dhe rrethanat cilat jemi. Ndërsa muslimanofobë janë ata të cilët sigurisht e kundërshtojnë veprimet e muslimanëve, që besa një pjesë e mirë e muslimanëve sigurisht kanë frikë edhe nga veprimet e vetë muslimanëve. Për çfarë mund të merrja një nga fenomenet që unë personalisht kam frikë nga ose jam muslimanofob. Kam frikë nga ignoranca tek ne muslimanët. Se po e them këtë çështje, se po duam të tërheqë vëmendjen tek kjo që ndoshta do të ishte mirë që në emisionet e ardhshme të marrim cilat janë ndonjë negative tek komuniteti ynë si shoqëri. E kem plan. Cilat janë defektet tona që ne nuk kemi në çështje. Dhe për thonë ne jemi të mirë edhe të tjerë po na sulmojnë edhe po na kundërshtojnë, besoj se është një avocjetin vetës. Përse kundërshtarë dhe kemi gjithmonë dhe erë në dëfryin loje lojesh nga gjitha anët, por në qovë se janë rranjë të fella dhe stabile, pa diskutim që i përbalojnë dhe janë të vogla dhe të leka. Kam do mërga një jetë kuranor, u Allah Gjelshanu, sotina nahnu me zilnadhikra vajna dhe hulli hasidhun, ne kemi zbrit dhe ne do të mbrojmë këte, botë fjallë për Kuranin, por nuk ka garantu se do të mbroj tek shqiptarët, por do të mbroj në gjithësi. Andaj, ne kemi nevoj si musliman të mbrojmë vetën tonë, e islami nuk ka nevoj për mbrojtë, sepse ka kush e mbrojnë, por ne kemi nevoj të mbrojmë vetën tonë, e për mbrojtë vetën tonë, besoj se mbrojmë mësë mirë të me veprën, kulturën, diturin, profesionalizmin që besa, në të cilët shfaqemi edhe qasin se si duhet shfaqemi në shoqëri në kohën që përkajdojmë. Allah të bleft. Të di apëm njët mikrofoni, ha? Pa po mirë. Ndashta kjo që të shofim cilat janë të meta tonë, sepse po besoj që kemi një përfaqësi, e kemi një përfaqësi ndashta pak tendenciozë. Ne si shoqëri, si muslimanë, themi ne, ata dhe ne, edhe në debatet televizive kur marrim pjesë, i përveshim mangë, ta shkoja u tregoj qefin unë atyre, ata shkojnë tojnë pritëja u tregojmë në qefin këtyre tjirëve, dhe kjo pa diskutim që nuk shanë askunde dhe nuk sjell asë një risi, asë një të mirë. Përsa një qasje e krejtësisht të natyrshme, u mendoj se ne kemi nevoj të shofim historin tonë që fafisisht nuk po e njohim, neve nuk njofim as Ibrahim Dalliu, as Hafez Ali Korçi, as Rilinda si që duhet. Dhe duke sjell dietar nga vendet arabe, dhe duke prezentu, e duke mos promovu vlerat të plat neve i posedojmë të sarë, besoj se këtu është qasja që neve duhet kemi një qasje pak më ndryshe. Se eksistojnë në bje që fejnë për e marrin për e ndej, ndërkohë që po e lejmë historinë tonë dhe po e lejmë vlerat të plat neve i posedojmë, dhe nuk po e shfaqin si vlera tona. Eksistojnë në bje që kjo fejnë nuk është fejnë huja, nuk është fejnë ardhë nga Arabia, por është fejnë e trashëguar nga pare tonë, edhe eksistojnë ne jemi përgjegjës për të ruajtur dhe për të kultivuar në kohë, edhe në vend ashtu si duhet. Shumë faleminderit. Qasje interesante, do më thonë për këtë që ka e diskutuar ndaj tash, e vlerësojmë thirrjen tuaj për herë dytë. Allah ju shpërblet, faleminderit shumë. E pasurut edhe ju, do më thonë, emisionin tonë edhe një kësështë e vlerësut. Shumë faleminderit. Une, deshta që tu më lidhë vështë një shqetsim që e kam specifik, dhe resa, po më do këtë ashtë unë zë linja, po thirin ma shper. Po rringa dëshmëri, do më thonë që nëse ka thirje, mëni me thirë të numëri telefonit 045-106-004, edhe në Viber, edhe me impulsa. Unë, qka të ishta me thonë të rastin që përmenja jo motra që ke telefonuse, pse dikush të bërtet që ju ke afru, okej, okay, jo, so, e kom pik dëpt edhe dimi u këthy pe pranojnë atyre. Miro, unë ndërprejnë dëvot, unë ndërprejnë okej, okay. Në regull.
Le të provo na pet. Mos të provu dikush pi Zvicrës. Sëm po kopët. Që me në qërë kështë si po kopën ati në hekra. Se ja kanë gjitë mirë telefoni. Nëse dikush në qasë të shka. Kështë të në tim. Kja... Ka mujt do më thonë që kjo rast. Kjo motra me konë do më thonë një person tjetër pasha mi. Edhe ai personi që ka u revoltu, ka mujt me qenë do më thonë një person alergjik. Do më thonë na në pandemi, edhe në ketë botën, për dhe në Kosovë, këna pas kësi njerëz super me paranoj. Do më thonë ai u paranojizu, unë e pëmë qudit edhe qysh u dollë edhe në shqitore kja, bëdin. Çaj lloj personit pse mu ke afrua, bëdin. Mu, elhamdulillah, s'm ka ndodhur halo deri si tash. Mos kish habite për ato. Ja, ja, e unë shtojmë të dosh me thon. Se çiku, po të tash nëse e ki ti vazhdimisht menimin e viktimës, që unë veç pse jam praktikues, unë veç pse kam shami, ashtu e bash me shnet. Ti si çu shtoj për ato që e ka menimin që feja është, domethënë është veç namazja për ushtrime, do të më najti gatshëm mos të menim ndryshe, na jena tonë shumë viktima vëllai. Kur të rënë viktim, gjithmonë, tash, kjo mu, po ku pe denë vlote, aja qile zemrëna? Aja qile zemrë me thonë, veç pse, do me thonë, në zemrë pishun, veç pse e me shamië të më këndështu. Për deri sa, nuk pëshijet që kjo esencialisht lo këqyre me qka është. Qa e liftet, që tash e trajtë edhe atot liftet, apë denë. Që kjo, se e përmeni edhe në rast në deft. Mirë, mirë, se ti e kom të vlejnë. Ja, po të ngutësi. Ja, qutim kom. Qutim kom garantë. Kujtë të kujtë trajtot. U, me rima. Une do më thonë, te që kjo rasti specifikisht, që ka ndodhë në shqitore, une heq nuk më e pranoj aspi kësoj motrës, aspi shoqës të temës e kujna dhe që ndodhë, me thonë, valla, veç përshka këtë qamisës, se ka thonë ajo. E nëse ja kishë në gjitë, anaj edhe një këse, a beden shkoni në Arabi, ajo tjetër. Apo këpëtën, anaj është një farë kompletimi i dyshimit, edhe të anaj pojë, ajo bulë, e masnej, ku shë ka problemin, ku shë ka shkaktu që ato, me thonë ajo shkoni në Arabi. Edhe pëse se ka ajo të qorë që nëse kena venin në Arabi, se në ashtu kena linë, të tërë me sile, oke. Ajo e liftit, apet, une gjithmon, esenca, ajo e mështë përderi sa, nuk është që kjo përdiqëmëri, përderi sa do më dhonë që kjo ndodhë, ekstremisht rol, nuk është mirë asë në media me përmenë, se në Kosovë nuk është që kjo tradit, apetin, tradit, Kosovarë është mi respektu fetartë. Edhe ata që jenë do më thonë që mirën ma shumë me fi, ai pe respektit të të hoqë, nuk të të pej që bëdhe me të nënqmu. Nuk është, nuk une nuk e shëtë arsyshme, asë në media, asë privatisht, me u, me je pëmpozitet që sojnë, që do më thonë, dikush ty është të të rajtu, veç pëse e fetarë, bëdhen, shumë... Ku e rreziku i që sojnë? A mo është shumë paranojake, o vlarë, në e qitë. Dush me kun chill, është tash do ta lut ata, që ka pasur në ai rol nulli, apo nulli i agunit. Po. Dush me kun chill babas. Unë prap këtë është shumë interesant ku vetë fundit kem, nuk e di pse në jetë nuk kem atë çka shumë divergjenca me drilën. Sa po kem këtu? Në raport të sinqert. Po. Vëllon nuk moj, se të fema të shkaqa me theksushme. Sidomos, po është shumë vërtet, dhe mo shumë pak rast e ki, kërë ma shkujt, i drejtuar një fema më simonë më ofendim, në thonë, kjo është bilatu, në këtë aspekt, kam pak ma shumë privilegjë. Atë në do me ditë, më honë, që është nga cëmuën tjera që jam pashami, shumica e ma shkujt në Kosovë kanë respekt, dhe qofë heq vetarë, dhe qofë këmë ditë farë ideje, dhe mo rol në i kush i drejtuar me nga cëmime, ka rast të izolume, gjithmonë, po nuk është dukurie për hapën. A femra ndaj femrës është diçka që po bëhet shpesh, se unë kam grumë shami dhe ti dhe këtë, edhe bëhet lo, po mërë... Kajtë e kam. Po na kajtë në studio. Kajtë e kam grumë shami. Edhe... Kajtë e gjipur atë gjë. Po dhe, atu, vetë janë ka i bojë gjithë. Jo, ideja është që, vlo, do më honë, shpesh herë, adhen e di grunë tem, do më honë kanë referu për shami direkt, apë den. E do më honë, nëse i kanë dhëtë 5 herë, nuk është pak. O pak është, shumë pak është. Ja, nuk është pak. O shumë pak është. Ja, nuk është pak. Te për pak. 5 herë kanë ndodhur shumë stëmë muslimane. Ja, ama çore, se çelës. Çështë do të më çmontu, çito do të më çmontu. E liftit më thonë është problem, ai rifi do më thonë është paragjykues, te kjo është ti e problem se ju ke rrosë. Nëse edhe veç ju ke rrosë veç milion ato kisët aty ja ke provoku. Po, ani. Iblisin asaj, po kupton. Çe po thonë. Se çito 5 raste bëj me ti që kanë ndodhur shumë gjëstone pe çmontuin asaj rast edhe pe këshyrim që kanë erë lloja provokon ti që ti gjestë ju ti ja provokon. Ne nuk ka pas hiç problem. U konë shqidore të pagu, edhe veç që ka këthuja ka bo, pësës përshkajnë në Arabi i me shtu shami. A, kjo klasike? A, klasike? Njo. E dyta e ka bo, qaj ka qitë atë bërlëg në kry, në kerë konë, ja ka bo dy ure, qështë të shetë, të bërnë nga të krenë. Qësa është shu që ju të mbulume? Për afërsisht?
Su di lon volume akoma. Është për një kohë. Domethën. A se ke imponuar ti, a? Ja, ja. Ah, va. Të përshtillte pas ke gjetë. Mirë. Po ja 70 vjet vëllai. Domethën 70 vjet. 5 raste po më dom. A dhe çu shokë vëllai? Kjo sinqerisht është se apo dhe masë që e morën pyetje, edhe kjo thonë vëllai. Se çet viktima apo dhe ti ajo kon pun vet. E apo çe çami pse e ki çit? Pse u jenë fetore. Po pse, as bën në keqa. Aja e ko dhimë të në vetë, mo? Po dhimë të në vetë e ko shkajnë, po me shumë grema? Ja, qërë veç pak, mo. Po që kjo presioni? O, vlo, tash kjo është kulturë shqiptore, aj si të shetë ty ndryshe. Nuk e ko me islam, bre, vlo? Aj si të shetë ndryshe. Jo, me ka në ko me Polak. Qepe të kalëzaj, vlo? Polak, të më shkujnë e dhe i vetë të vëshami. Lem të shprejna, vlo. Ti edhe në Kosovë, që në Kosovë shumë thjesht, me ku në gej, a mirë pritësh, pi populatës, jo pi media, a mirë pritësh, pa jude, pa jude se na jena tipër ju pranus të ndryshës. Po nas jem ndryshën islam, vlo. O jenë qitash bre vlo, se ty e ki një generat shkëput. Një generat tuk a shkëput, a e përmeni a e shumë i gjithire. Në kone e komunizmet, generat a e prindve tonë. Në përgjithsi nuk janë, mos më anar mikrofonin se po fuli mirë. Po telefonat. Le të kopë telefonat se më nxemi për ti Dardonit. Hajt, bëre, bëre, pa ne. Gabim është. Vetë që ka që jam, gabim është kjo. Mirë Roma. Jo të rrasë që 5 minuta sëllë të mjë morë që jemi në pasajerjen që edhe do të mulisë të bështje i sjome dhe të aktivitetë. Unë e mojë menë së mirë kuhen kër i muzu ka qenë më tam të prindin e kompozit të torë këmë të kaldua dhe natë natë, po më ndiku shumë, më ndiku këmë dhe ka qenë vidjot edhe aktivitetet që i kam bost të tri. Edhe në një vidjë që pojmen Bardonin, Endrit Zabergjen edhe të dhe, që i kam kaldua argumentet e ozëzim të zlamë. Dhe thej që edhe Bardoni si kujtë. Po, për di. Po, Drita o kënë autor, o kënë moderator në atë ku. Neve në ka hutë fejnësi për me kona aktiv. Do me thonë gjithë që lek në alonë, okej, unë e përvejt një musliman, në regull, unë në që e radje kriteria, po sëtë për sëtë djenë rjetët të qole, unë se besaj që në rjetët të qole, ko dikush durimin ose vullnetin me ngu radje kriterin. Po sëtë është 15 sekunda, tiktuku, neve në mungujnë aktivizimi ose përkrohja me funde nga pashtia islame. Ju me funde më në adhon fore, po më në adhon mjetet, edo kameren, ato në këton edhe një bo vidjet. A për një pytje, më të bëllo, një pytje? A ki bo në kërkesë në pashtia islame për shtëpun? Nuk e kun bo, po për atë arsye këtë nuk kom hezitu se për pashtia islame i shetë si me sy tjetër njëllë. Që të shetë që për do me bo dishka kushit ti, që para gjim dhe ki. A dhe në ta mërmenja që je të hina ke i e ju në bashti i zome. O shumë konservaturë edhe është o samë shumë institucionale. Ka jelë dhëtë me konë adhe në formalitetin e të prunë dhëtë me hikë. Më konë edhe pak ju formal. Se të kupë dhe ju formal. Me kërku që të be bashti si s'ka u me nëse me kërku për shtetit be. Me thonë Albinet nëse atash shko me shurëcën në parlament. Kërkesa që bashkia islame me ju hek formalitetin komunikim me popullin, unë s'po pajtona me ty, ndoshta po ndodh rroll kjo se pe zakonisht domethën po pajton, po çtu me hek ata formalitetin se ti domethën ku dush shko, që shko pe cilën në cilën dush ambasadë që e ka hap konkursin për ndaj për çka do të thosh. Ki formalitet domethën deri në çmendje, 55 dokumenta dush më bë për me aplikuar për një, për çka do të thosh, apo den. E nuk do të qito standarde me i hek për ty në, për shemëll, e pash në iniciativë shumë të bukur, vazhdimisht, me siguri vazhdan aja për me zgedh fotografin ma të bukur gjamija, pa pëtën, që kjo është një hapje e mirë për anës bashkësisë islamë, pëtën, s'ka qenë ma heret. Për thëmë du të me kënë të balancumë së bashku për këtë institucionet, entitetet, personat, me kënë të balancumë mësë me kënë gjithmonë veç super kritikusës e super lafdus. Opinioni jam, pëtë. Pajtuna dhe me ty pjesërisht, po unë jëm prej njëzë që nëse fillojnë a shumë, edhe në po kryan pasivitet, nëse ti bëmë shumë formulona, nuk qina të shkullë tjetër, se cili gjami e një gjemotin e vetë. Unë besoj se cili imam e një gjemotin e vetë që është i regull. Mumë kam përkyu aktivitetet, se përshamu nësët Komuna e Prishtines, nuk ti lejan ty me të qitë banë kam shesh me shpërndo Koran. Unë e kom po vetë, kam qenë dëshmitor që i me atë qonë të atë tjarmona në shpinë që i shpërndoshin Koran, i shpërndoshin fetushka. Sot mungojnë aktivitetet prej të tonë. Unë përshat arsye për të rrasë, po kam qef, të jem në aktivist politik, po kam qef me kone edhe aktivist islamik, vlo, për islam.
me kom bashkë për islam me donë me shërbë me boda vetë, me qaru senet. Nëse nuk mundëm për mes media, mundëm guj me guj, dur me dur. Është një temë që unë e kam qef, kum posë qefën për bëzur, nështë ta kam e konë në emisionet tjera, aktivisti musliman, nështë ta dhe kam e tajtu pak ma gjanë këtë temën që ti e kënis. Po, për atër syje kam dhe se vëllë vetë nuk zbohë, hëtë kur gjojë dhe kam qef me e morë për shamu si dardoni që ko prëvuj, nështë dhe ko autoritet me tjirë njëllë. Allah është për zhebë, da. Edhe unë minimalisht vetë muna me orë, po edhe mos më nolë të i tjirë shumë të mi me bindë, me dojnë mi argumentu pëse islami, se jina muslimani, se na nuk ndryshujna. Adhe në të janë, adhe na nuk jina të huj, që të konsideruj na jina do, jes jina do. Islami ka vazhdu të na, pëse ka vazhdu në kërme në pasitën, dërsta. Dërsta ka vazhdu edhe në që është i ukonit pragujës, një hek jash amin për me bërë pëtën për letën e fem, një ka kojë gjysha, dhëtë mi sharu, dhëtë me dole vërtejta në shesh. Gjithë të tebi dhëtë me dhe post, mundin mi thonë të si në specialisti të prunë ti ke shkill drejtate njerët në momenti kërja ke i këshamin, një apo fotografin. Adin dhëtë mi kom në argument, dhëtë mi kom në fjallë. E kem vlashko edhe një telefonat dytë, edhe pse që ka po thutë e shumë më rëndësi? Faleminderit shumë, Allah shpëlqyer, faleminderit shumë. Faleminderit. Ka hub, sirëse. Thirë rapet, në shumë. Po, mërë po. Në zetë këka sonde. Me thire. Ata që dojnë me nga bashkan gjitë, na pe preferojmë që me nga kontaktu për mes Viberit, se po duke si me konë këtë. Do me thonë po njët shumë ma mirë në 045-106-004. Pres, do me thonë telefonata, une po kam qef, tash këtë qef. Qef personale me thirë për diasporës. Apo këne këtë qef? Ka thire. Ka thire me të kësurë. Hajrë shollat. Salam aleikum. Aleikum salam. Ma në fond bastard me thirjeve. Hajde, hajde, hulja ka zmir. O, e plasa. Ka do formalitetet ju përgjaj për emision. Njën shumë mirë kënë qëmë. Edhe ju për cilën e familje. U krymë këto obligimet. Po dalim të tema. Edhe pëse sa ma shumë po fritit po zgjënohet edhe ma shumë tema. Mashallah. E kojsh me është kur po jepen shumë mendime dhe shumë tabore ndryshme po hapen. Ata që a kësha dashtu në me theksurë të teme, si onë vetëm 3 pika shkurta. Pas taj me kontribuodhën në diska në këta dhe ndërsta më zgjënu dhe dikush tjetër për mes qënve pikave që është u inspirova onë ndërsta 3 pikave që uja për telefonatëve që ishën ma heret që kanë thirë. Pika parë dhe qasjes të se onkobisto është normalje se ka kriter edhe ka njerës mision për me zhvillu i samofobin për mes fondeve apo organizatave që jonë të zakonshme në vendin tonë. Dhe kjo është bazë e tyre dhe kjo është feja e tyre për me na sulmu fen islame dhe këta nuk duhet domethënë është ai bazave kryesore. Dy pika tjera janë disi se lidhen me vetë neve. Nëse këta nuk e gjejnë hapësirën për me na sulmu neve përmes fesë tyre, atëherë kanë me gjetë hapësirën që me sulmu fen islame apo hoxhallar përmes hoxhallarëve të tjerë, siç e thotë këtë rastin e mëhershëm të atij hoxhës në fjalë që sa më pak më përmend është më mirë, mos i bëj faktor. Ku e përdorin si një falloj mashe për mira hoxhallarve tjera po fesë islame me tendencën gjeshem ky hoxha i guximshëm që ka guxim i hap tema tabu ta mërmendja që Kurani Suneti nuk i ka përmend disa tema i kam shef dhe që atë dulni hoxha dhe ti hap këto tema tabu. E onës që është ai? Çështja e tretë e që është shumë e rëndësi, jo ma me pak rëndësi se këto dyat, është se vetë na muslimanët e kena zhvillu islamofobinë. Si shembull, nëse del një loj i beratit apo blerimit edhe plasoj një status apo një diçka në opinion në media, prej njëmi komenteve që mundet mi pas prej namazlive, i ki 999 të e shajt, dhe më thonë në atë shajtën më keqet i një rantave që egzistojnë. Edhe ajo ka të nagojnë plët që thot që, ajo këmë thonë se këta jënë teger, këta jënë ekstremist, këta me pas në dorë ku me ditë që atë bojnë, të u bazun vetë faktin në këtë muslimanve. Apo shambulli tjetër që shena mësu nga me jetu në vendin tonë, ku tradita tona nga kanë mundësu me qenë shumë familjarë, deri në momentin kër nuk je falë, këndaj të doja, të agja, dhe me thonë me krejtë familjarë. Momentin që kini së mu falë, jetë distancu komplet prej tëmve. Edhe që kanë dhona da që prej që anisi mu falë namazi që qaj boni, edhe direk kapën të tema, edhe kjo është ajarë syja që deshta me të kundërshtu ty, lëbë për që bëthush ka muslimanofobi e jo islamofobi. Drila, drila.
Ta drita, m'fal. M'fal, jam se ty mas pak t'i kena ndigu edhe për t'qikojnë. Thash, a bo s'full as dhe nësat. Ka edhe labofobi. Thash, mas për Shvizarosin, mja ka të venin për Marien. Do më thonë është kjo, kjo qasja që na vetë nuk po edukohem që është duhet, edhe parafasit që ishin ma heret, nuk ka faj një djetar saudis që është arab, që najna po edukat shumitën e rasteve. Se na shambull nëse zdoj me marë prej djetarve arab, i kena djetar shqiptarët, i kena Sheikh Abdul Kadrin, i kena Sheikh Shuaibin, Sheikh Albanin edhe tjerë, po asë njoni për kjo së bo se betë që na mu eduku. Do më thonë, problemi është e vetë na. E që kjo është qashtja ma kryesore që islamofobinë ma shumë të i kena zhvillu na. Për gëzim, për fund, për emisionin e juj, është që na duhet mi kalzu njerëzve, e kam theksu me juve, personalisht privat, që është e vërtet që ju hoxalart i kini mësusa, dhe krejt hoxalart gjemati i kam mësusa, mirë po duhet mi kalzu opinionit dhe njerëzve shoqërisë, që gjemati nuk jonë qobana, din me mbajt emisione, din me inkadru temat ndryshme, pavarësisht petare se jo petare, edhe na këta kena obligim që me nxalë sa ma shumë kësi emisione, edhe kësi njësma që mi kaldru popullit që gjematin e kena shkollume dhe din me folë, diçka dhe din me një eduku tjertë. Edhe kjo është si një rjedhore, edhe vetë jonë eduku, edhe në eduku prej o gjallarve. Se jo një 2-3 pika që pa ta qesë, për më në kuadru, qështë? Runa nefësin, thash pak, në runa se këtë brali dënë shumë. Ski zala, ti me gjujtë, kështë që shlirohë. Për më alëshu rrugën edhe telefonatave tjera, kësha me përfundu me ka që Allah i ndëroft. Allah shumë dhe shumë. Allah shumë dhe shumë. Në familje, dhe thonë, të që ku gjëgjumë të kia të parkum. Vishë një sen, gozi, gozi. Një liber të akësha përferu për fëmi është, është Maria Montessori. Kalëzë. Oma, shka liber që është për fëmi të një që mundet një vend. Në është të ka bipi në i vla, po... Se unë pa e aktivizu një herë sultanin o problem. Më falë datë që do në më këndrështu në këtë. Ja, atë që apë kam një problem. E kena thirin që dhe të prit në sejtë, që do një më në me fulet për ping-pong. Ja, ja, së është problem. Vesh, në thotë, po në e kur... Që ta, shëtë krytë që ke telefonat, lopit e adhojnë në në me fulet për Marijen edhe në herë. Okej, Allah i ndërosë, Allah i ndërosë. Hadë, së omri. Ta theva selamin tyla. Ti. Po, po, hajt. Ani s'ka lirë. Qëto jem? Adna, selam aleikum. Të tëndë njem. Aleikum, selam. Kështë të thënë thire për diasporës me abo qefim, po kemi diskutine. Gjë, këthirë ka vajberi për dim kush është. Gjë, da i kushere atje dhe në thirë. Bëna qefin për një me. Bëllë dhe zdesht ta me thirë, mos me bo bajat, po shumë tema gjygym i keni vish, po vlojnë di qy. E valoj se di kush veç fajn e mire ka. E sa? A di dhe ishta me më gjithë veç diçka. Po? E kena një par tendenca shumë keqe që me njëherë të rësol një një tjetërit. Për shambull, unë s'kam nevoj me bo avokatin e kërkojna, po ma herët që u therë prej bikote, prej këtije, prej atije, me prite, me bo. Shumë interesant që ju shnështa, s'po bojt ashtë për personin, po më përgjësie, kom vrejt, nuk kapin vla me bo një projekt, në letër me qitë, edhe me shku me paracit dikon, që nështëta mundet me ju aprovu, që nështëta me shumë të nërasë, nësë është ideja mirë ka mu aprovu, së përfoli për bikon për më përgjësi. Nuk kapin me bo një projekt, po lav goje që shto, që hajtë të këqyrim që apo bohët, ose nuk e boj një grup njerëzish, me shku me paracit dikon që e najna vullnetar, që të shto, po dojna me bo diqka, në ep një detyra se s'po kena ide, po dojna me bo diqka. Ta shkurtnonesh me këqyr, për shambull, oke, okay, jena vullet mirë, etjere tjene njeti mirë krejt, po prap nuk jena gati, diqysh, a diqysh ta e shpreja mu dhezë në qelës. Po. E kena këtia faqë njëtë në aty, po s'po dhezë në kërqysh. Me bo me vetë pse, po që po presë më s'po na dhezë në i kosh. Edhe shumë diqysh po mesëm pasiva vetë. E kom pe brenga, dhe më thonë masi më komplimentove për tema, pej temave që e këm propozu dhe këm insistu me i bindi dhe vlazërit jaha, është aktivisti musliman, dhe më thonë si aktivist dhe si musliman me konë, në shëshrinë tonë, se edhe unë e këm paka shumë, këm shumë brengë në qëtë aspekt që trajtuve dhe teja, përte në modë që ka herë shumë në rastëve, presëm, edhe nuk jem shumë aktivista, e shumë interesant, vrej pej neve,
prej komunitetit tonë që janë aktivista në sfera tjera shumë. Unë kom pa për shumë dikun tjetër, jenë konë shumë aktivist. Masë fujt, masë bërë prej provokime. Ja, s'pe thamë, vesë përbi prej provokime. Atën s'pe thamë që kam bo aktivist dhe vendosë shumë. Jo, a diqysh, për në me shumë japin shpirë dikun ku s'pa thamë ku s'dohet, po nuk e kanë të ndime, veç mu mënu mira në sy dikuj, po thamë, ose me thonë që po bëjt diqka, mundësish me qitë një fotë në Facebook, a me thonë që po bëjt diqka. Kur vjen puna knej, ka muslimant me bo, nështa pak jenë dëshru me s'pivnoj faj, po nënën tjetër, valojnë, mi dhonë zërë sa japin të tërkon, për në me, këshë mujtë bëjegi pun me bo. Po të nejtë që shto fërt, hajtë se bojmë të tërka e hajtë se monohëm, në na me që shto knaqëm. Po, diqysh, po me nëj, ta shtu lidh pak në tem, vish diqka me shtu, si mos me zgjat, për islamofobin në me, për pajtona nuk për më kujtu, që për diqta sa kushe thave, që tha nuk është të shtu me shumë të motrat muslimane, vish kur të shojnë me shami, po pajtona 100%, edhe shtu s'kësha dosh për ndështim heq, se pak ma mirë sësa personin që kundështoj e di, që për në me kur të shojnë një qik me shami, ma e respektoj, nuk kena to provokimet ose nga cmime që i bojnë në ndëm me tjera qika. Që s'pajtona, po që shdo koft është jenë matë naltë. Dhe mënë, sulmi i vetëm që mund të më bo, po thëmë sulm, është që ajo të ato fjallë të rutin që ajo është në Arabije, që ajo kërnu a farë të harë një kryje, jo farë dhe qasi që ndodhen, që thuan që nuk janë shumë, në varët pak për njërit kënë gjenë. Sakt. Po, më përgjësi, për një me apet po lidhë në atë të hera parë që këmë thirë, me pas bërë pak ma shumë që ndrem, a di që shisha knaqë. Kur isha dhe qika edhe dhe vlasni musliman që maj një farë qëndrimi edhe që ka dhe që shu qasit me një farë qëtësi edhe me një farë ftoftësi e bën njëre mu kompleksu me vetën edhe pse folje. E që ta na e shohëm pak. Me një herë bojnë atorë, vërëm ju këthy përgjigje me folë, ta një dhe tipin e nëzin me të këthy përgjigje edhe bohët më zvetë. Po komunikimi në esencë është shumë artë edhe është për në me du të me ushtru shumë për me mri dhe që ato nivele që po kena qef, po me rëndësi është mu cekë, do me thonë, qka shambulli mirë dhe qka shambulli keqë, edhe dikush, shme thonë, me investu kohën e vetë, se ka njerë, kur ju thunë njerës dhe apëtën, po je mëse po këto, po në ato, po që qëto, meru me qëto, që kjo meru me vetën, kur zdin me definu qka është meru me vetën, është që kjo, meru me ditë me ju qasë, do me thonë, kështu në problematika me ftohtësipre, atë se në funditës, kur gjënë dorë, s'ka i personi, apëtën, ta thotë një fjallë të ronë, të mund është me akty me të mirë, mund është me akty me qatë nivel të komunikimit, mund është me shohë, po du me thonë, këtë të jenë mundësi, po problematika tash, apet për thamë, kjo nuk ka kultur shqiptare, e ku fjallën që këtë trajtime, edhe që të me votim, që është na si komunitet praktikus, kena morë, kena trashigu, shumë cilësi negative, si popull që i kena, fatë këtësish, na kena shumë të mira, po kena atë këshia, se këtë popullit e botës, e që ato nuk i kena shnush mirë, mas në jalem fojnë islamet, jo, mos s'ko faj as islami, as muslimant, përveç, duke qenë shqiptari, kena shtë probleme, përdu në që kjo gadishmëria për mu rrugë, për gjithë shka, kjo, vëdin, për më do këtë veç na i kena, me suedez, nuk i ki kitë problem, që e ko gadishmërin, veç me flejt, edhe me jetu jetën i qitë. Shumë jena temperamenta, po për në me, kur të këshësh dikën të folë, të qasë, që ashtu që kena natë hajgarën, veç e dëkatën e familje se ka u zënë, aj për në me, tash pse është tipi çashto që fol pa lidhje në shta edhe fol me çfarë tonalitet do të thon po besoj nëse do të thon më kthy me të njëjtën monedh tash dyqysh na jena ti të qysh të formuam pa më parasysh backgroundin familjar që na rrit rrethonat e tjera etj dyqysh feja bëna im son shumë do sa në të mira që na për ne më nuk i qesëm hiç në praktik i din ashtu si teori po në praktik hiç se qesëm edhe thon po mirë ka. Po kështu nuk është sikur hoxha kur xhamati kur del prej prej xhamas që thot na knaqi hoxha edhe kur e veta e ça tha ti bezdi vetë na knaqi. Ç'është edhe na njëjtë. Pidina kët po thuas çështë nuk po dina me nuk po dina me i bom praktikës. E islamofob janë tu s'po tham tu rrisës janë, po në Kosovë janë tu bom mazërshëm. Po foj zëshëm. Se po dalin dhe njerës të kompleksum për rëthinave që s'po do mu bo asi tipi që i qyri për cilët venë, se këtë katunar jenë në thelë,
po. Unë ju. Asone. Unë po. I ke gjithë dy gjakolor, i johaj. Bjeme. Këta, këtë, këtë temë s'ta panojnë kërë. Këtë dejnë pull të kuqet vajberit shkaj. Pak ma tram. Qysh, kur të nalë është mikqyrë qata njerës, jënë të kompleksum shumë veç më nalë mikqyrë, nështë edhe pak fakultetin ma ka një mu, veç më nalë mikqyrë e vrenë që jënë të kompleksum me vetën e vetë mas pari. Sa? Dhe jënë rritë tjetër ka, e më nalë, ju kanë studiu tjetër ka, që është të qysh pishë sulmojnë musliman që keni studiu në Arabije, po më nalë me prufrimën knej, që ashtu edhe ata kanë shku kanë studiu dikon jashtë, e kanë po që jënë haska të nërë kështu, po foli ka mëndësia, edhe kthejnë këtu thënë ka dalë se ko ka ndryshë atje, më nalë me tjerë hëllë, veç as veshën shtikla. Ka për ty edhe që veshën. Ka për ty edhe që veshën për Adrila. Ka shpia i provoj. Bile ka shpia po. Bile ka shpia me dësa ndollet në të arrin. Tak, tak, tak. Tash, kur kjo e më puna në media që dalin me fol, ja o pinzër këtara kuqen, thuti për qka e në të dash me fol, që mjall shu zonin të rizorit e shetë që së shka thot bash kur gjë heq. Të kësht e kam pej Mozës. Të kësht e kam pej Mozës. Po pej Marifetit. Tashti, ato kur e këqyr, atë vjen keq atë kishët, po dikush tjetër që Labelle Zdenford ka me anu, baje ke mundet me amush menën për fërmimit që qaj person që e ngën e ka. E aj tjetër që fol, që ka plët, jën bashk kërka heq, edhe zdin as shkadojnë, as shkathojnë, mënohen me diplomacit lëdhët me fol, diçka në media që më smira bashk sakit, edhe e bojmë bërlëg. Tane, na gjunajt i apim zër, mi shku mas që ati që ka thonë, ndërko që zdo të me dhonë heq brem vëmendje po menej, se veç apë e rriti ma shumë emën me që ka thonë që s'ka thonë kur gjë heq. Leqë të si ju këna që a lafë, po menej ju lëpa. Na për lafë jenë a këtu, a për vrenë. Në punë si na të bunë, a veç për fulim. A një super. Më na po a lafë se pak e zgata. Allah shpërbjeft, janë regull është. Allah shpërbjeft, fajmë shumë për inkuadrim. Mos u lëndë. Jo, jo. E tash çike se duhet si tash to, kur të nol se tani bu rrokëm. A nole, bro. Çike mos u lëd, Dardan. A është urdhërore? A është dëshirore? Çfarë formë është që të shqiptar? Mos gabon më lëd. Po ru po lëd, a? Hey. A po më shpaht fulin. A ban me fol. Ban me fol. A ban me fol. Jep jeta. Te hoxha ka zmer tash mas pari, se jim të mojtë shënime si këta bashk në debate. Po buhet hajgare me qështjën e librit Maria Montessorit e qëtënësenëve. Në lejt me kërëhurin? Une definitivisht, ju që s'nihë nga keqa, beden. Po vishë është të mu shtu një inat haloma shumë, që tash nuk kom e lun pa e rukë një tem për inatit juva, beden. Vishë kështu me përmenë senët që kanë mjë prish pun këgja shumë. Me të kallu që sa kemi notë i kena me talon një tim një mision këtë. Po, ja, unë vish, e ti që rëkom tema në, ja, a më e vetë. E që problem? Talu, për mas mire që është ta. Këtë pajtu uhën me ty, se njën kërkan së pranën telefonota. A më nuk i... Par humoristi. Nuk i as live. Vish, parami se as valoni së pajtu në ta, dhe kërë e bën muqk. Se më rëtë diqka, blëmba. Një blëmbe dhomë. Ja, du me qëllë të imë veç baba, një babë në islam, që kaqë? Spo du me heq kur gjë ma shumë, e më interesant të një piqësoj perspektive me full. Jo, për shkak që na e këna që, une ju thash, na i na dosta një jetën e përdiqme. Po në media, mundet më duke që kja që une dhe Dardone ja këna shtru zullumi në lopet, po kur të qëllim temën, këna me bu me konë temë për temë ma seriose, që ato që e qëllim lopet, që mos më ka shkuptu se kjo do më dhe në dukimi të mjë, në lopin e dojna. Pese istiomit, se është problematike, do më thonë, une për veti, kisha pas qef shumë me qëllim, që ato e qëllim edhe e këshur masnej, ku o pazores, dhe të bjenë se cilë teorit e veta, kjo e bjenë dajakot, une e bitë dajakot, të bjenë tjera. Okej, që kjo është e para? Respekt për Hoxhën Gazmir, po deri në frym të fundit, në që temë këta më rrë. Do të ashtojmë, to. Tema tjetër është, se i kom shkru shumë. Ka dole në din që fërë që të ina. Po, do me thunë, tash... Gazin në ka shku komend, ka on labinat ljudna, bëma një kopit libert, vuj me lëndzuba. Qa përshat da vete që është ndikaj. Po, valoj, Hoxh, kom e ndryshu menime. E s'po thëm, veprimi vish menime. Se tash,
Hoxha Kazmir është i hopën. Ja, ja. Ama Hoxha, apet me Sultan shka. Ja, qëre, dje kanë komuniku Hoxha me Dardanin, e më kanë dhe Dardani që kanë komuniku, a beden pak. Më spojlë. Kër shkuva në shpe u buna nërvës, ka gjasha, ma beden. Ama ti shkuva në dikush tjetër, për në me isha prek fort, a beden. Po e lash mos mu prek, se kam një farë respekti ndryshe përbal Hoxhës, a beden, për shka këshë për në me kof mi shumë, beden, edhe vejhet që mirët shka edhe me ta. Si për pare, kof mi shumë. Po shumë, në standartin tonë shumë jenë, shumë. Mashallah. Tash po du me dhonë një perspektiv për pletë sene, po mënuna mi i përmbledh. Ka një herë shpresa e jonë, që do më thonë, musliman du të më konë kështu, edhe du të më buë kështu, edhe du të më konë këtë mirë, edhe du të më konë këtë kështu, këtë kështu, që kjo pare me shtu në nëjë që gabe, bëden. Se nuk kam më ndodhë kur që aja, heq, pi qësaj qalësës mas pari. Në ditë që historikisht, kush i ka pasu pejgambert, i konë njerës të varfëna, bëden. Me, do më thonë, ka pasë rastë që kam pasë njerës pasën e ka pasë njerës inteligent e tjere tjere. Po gjithë mund dhjetë që aty unis, apo kuptan, edhe ka me pasë mas gjithë. Që të bëllina të komentet që zdi cilë e përmeni që të shë komentet e shë a Hoxha pas ka përmeni. Do më thonë, pitë parë dhe në fundit të e shahë, të anej, të knej, pus aj e njën vetën si musliman edhe shahën, edhe do më thonë, aj është veç në qitë vagën, nuk përfarësëm kur gjë, po dhe ati i vynë që kjo, a bëdhe mbili edhe bashkë për qëta o kanë të ribën. Soj përket dytës, të kjo motra që tha, shumë i kisha po sef mi po dhe që kanë qasi qëndrimi, kur del atë i kompleksona në i knej, tash që të e kom një problem tjetër. Shumë shpesh, ja kena adresu islamit, dhe më thonë, edhe do gabime, po edhe do benefite. Së tash islami orë për dhe sene me imsu. Këto perspektive e, mja kësha po se më përmisu që vëzim të e gabu në fej. U orë me t'imsu dhe sene, po këptan. Edhe dhe sene tjera, ton jenë të lira. Për shemëll, kur kam rri islami në Andaluzi, Andaluzia e kanë ndryshu botën. Më nëshme thonë, liresht, historikisht me këqyrë. Për zbulimeve tjera, po këptan. Tash lindë pytja, a islami i ka bu ata, a ata e në kun njerëz që ashtë të veç islami u ka vitë, veç mi dhez paka, po këptan. Se tash kur të këqyrë në anën e këndër të abeden, kur orë dhe islami në Kosovë, kur ja ka njësë dhe me thonë islami në Kosovë, historinë me këqyrë, që ka ndodhë dhe? A kanë ndryshu shqiptartë, a kanë kontribu shqiptartë njëjtë, që ashtë të që kanë kontribu ata në Andaluzi. Të të mikëqyrë kitë rëthonë të ne, që shukon me luftë, që shukon me kështë, me aja në konë të lirë, që në konë të lirë, që këto ndikojnë kitë në zbulime, në kontributë e tjera tjera. Vëqë për të më thonë, du të përnime me këqyrë, a është atribut që du të mjëhep islamet, apo është atribut i popëve. E të ashtë të një du të me këshurë, na, si popëve lo, a njëhëm, edhe historikisht a e në akun popëve që kena posë qëndrem, apo e në akun popëve që vazhdimisht e në akun njerë që kena bërtite e në dheze, e për du më thonë, e në akun ose bëjk, ose akun pina tyra vë ndryshme, a beden, më stelovish me bëjk, po për du më thonë, që nuk reprezentën një njëri me qëndrem, a beden. Po, që ashtu, kanë jetu shleshëm o vlabë, në asë cintu që po më parajikon dikosh, asë, qëtu për sila, njerë për një herë, nuk më kujtu dhe qëka tjetër që e potan me, veç qëtu kënë që e i thash. Bukur, unë e veç të është ta me vazhdu para një dy ure e gjys, kërë janë nësëm, këtë do me thonë që ajo qase që unë e kom qef nasi komunitet në përgjësi, edhe si shqiptar në veçanti, ta shëpunat këndër thënë. Si shqiptar në përgjësi edhe si komunitet në veçanti, me pas kujdes me i ikë në gjyrimit viktimës. I liro pelozgë tjesht ashtu, do me thonë të poplit, i bjen mës me gjujtë fajin dikun tjetër. Gjithë me pas fajin ti. Do me thonë ti me kun fajtur, pse ti me shami po shahësh, ti dush me të shome shami, ti dush do me thonë këtë qka jetu bu, ta është përfurim pak ma me ambicje. A, veç pak. Veç i lëshën ato kiset, dhe i thuje veç pak. Ta është na du të me folë gatë këtu. Unë e në paqë venin në Arabi e ki ti. Edhe i hinë qështu vloset nëse është e drejt e ju të ja që kjo, ja ka lëzën venin qatëso që dardonin për vjetët. Qështë, të më thonë, nuk është mirë me ju nënështru, po, është nashta utopike me besu që se cëri për neve ka me mujtë me bo që të cenë. është utopike me besu se cëri për neve ka me pas aftësi edhe elekuencë mi ju përgjith dikujnë aderin që të nivel qështu, amo unë e përflasë dhe që atë kumërin zonë jam, mi ju thonë njëzve që nuk është mirë me u viktimizu, nuk është mirë gjithmonë me një vetën une, përshkak të shamis teme, une përshkak
që falna unë përshkak, unë përshkak, po, ekziston paragjykime, amo peqi ti po blena kone edhe na, unë jam kone dhe më thonë që kjo është thirrje shumë e rëndësishme. Veç, më pretë e nisi edhe, edhe ajtë, mos më pretë, shtema, shtema lidhe se, më zonë me lonë gatë me prita ta. Asas një dëgjuës, alaikum salam të. Mullabakia. Mullabakia, po dhe me të kritiku që i ke për men. Kjo është e njësë që i ka qëmë temat. Jo po Mark Montessori. Shtërnipi Marijës. Pa, gjë kim nemen. I rret është kjo dhe bëhën, do kjo është i rret me edukata, po pëtë. Ta dim. E, bërën. A u lotë plazën. Ja, ja, u knaqëm. Te a i lotu në ngu. Jo, edhe në knaqëm bashkë me juve që tu. Veç da është ta me jo tirë me përmur që atë farë kushtin e thirjes pëj diasporës. Qikja, do më thonë, qikja është, u përfundu me qika, është mas thirjes tonë, veç ka dole i ndreqim venat, i shtrujmë venat. Veç të tash folë edhe me që, belhamdurila. Jo pësa ta tirë të folë, veç ty për të presë. Ja, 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 unë veç da është ta, që është ashtë qatë kushtin me përmushë edhe mi ju përgjdu për emisionin se pak e ndjeva bërqë se ju ngoj që disa dit e thash me la që të farë borgjë me u shprej edhe që të farë admirimin mas pari për guximin edhe kreativitetin po tani edhe për informatat e për arktimin që po në sërvani, po në afroni Allah ju shpërblift edhe ja u letoft juve edhe familjeve t'juja. Amin. Për temën, po besoj që person të konsumun është ta më së me zgatë ma shumë. Në është ta i këthejm disa pej tikave në tjera kështu, kur jonë temat për afërta kështu. Unë me forë se jom edhe pak i ftoft edhe me nëzhe edhe frym që po marrë se leje me forë. Po, vesht ashtë me përshëndet ashtu dhe me përgjdu për emisionin. Në është ta gati vesht, mësi, po besoj është të shku drejt përfundimit për mbyllis person të. Mos na im për në vlashko. Në nuk e përqej në fjodën obligim, edhe im për nëmë. Jo, jo, jo. Veç ashtu shkajtu relaxu biseda. Po, e vërdet. Veç që tu subhanallah në Facebook, pisha që ata shikus edhe dëgjus, ma mi me dhonë, që ata dëgjus për fillimit që e në konë nuk kanë lëvizën, alhamdulillah, qaj numër që ashtu e shumë stabil, e interesant, do më thonë, për diri sa, po shpresojmë që si e nabu boring, po katar katarit më mshiru edhe këta, edhe me shku ka përfundimi. Bëllë për mërzit në po. Allah e shpërlej, farëm dhe shumë. Andon shpërlej se të ty nashkë. A ke të vazhdo di shka mësë të ndërrejt? Ore veç të që ke të qërtja e, do më thonë, kur të ndjehësh, ka diskriminim, ka paparazi në trajtem. Këtë këtu egzistojnë, këtu egzistojnë, nëse këni këshusha debat, do më thonë, egzistojnë ndaj gjinisë femrore në esencë. Do më thonë, të pakon me shami hesh, je diskriminume në shumë aspekte. E tjetra, do më thonë, ki shëqëria në përgjithsi është diskriminuse. Nuk ka nevoj me menu edhe me jetu jetën me jetu një utopi që të më thonë tashon e kordar ka me konë këtu ketë hepe, ketë nice, ketë kena me konë qeta, përden, kena mu pajtu gjithmonë me menimet e tjerve, s'kena mu armi cukur, kjo është, do më thonë qyshen njerës të kryum, është problematike kësi përqëmërime pas. E si rezultati kësoj, une, do më thonë këshila jem, ka përfundime i këti emisioni është, do më thonë edhe të islamofobia, une mene që është shumë ma shumë tena. Të na që ndronë, du më thonë, rrini të gatë shumë me ndru menimin, se du më thonë, diçka, si pas me e të rëndësishme, du më thonë, na du të menajt të gatë shumë, që qita që pretendojmë na që janë islamofob, me ju full edhe praktikisht me ju kalzu që du më thonë, që ato që ka i kene bindje nuk është në regull, apëtin, para se mu kyqe nisi, kesh, ko këna konë të thonë, diçka të rëndësishme. Allah, në Koran, kur ju kalzën, du më thonë, pse zbën min në nëshmu tjertë, thët këdhali ke kunë të min kabël, fëmën në Allahu aleikum. Qështë të këqeje në kunë edhe jo ma herët, po Allahu ju ka begatu. E duhet gjithë mund menajnë që të pozitë që edhe ti e kunë qëse, edhe ti ke menu që shkjo është ekstreme, edhe ti ke menu që shkjo qështë të shkjo, edhe e ka bu Allahu se pep dikën të ka orë të ka full, edhe e ke ndru menimin. E qështu duhet edhe ti dush me kunë qaj pishtar, që janë ndryshën dikujna rrugën e mirë kuptimit fesë. Nuk është kusht ashtë aj me ardhë në taburin tonë dhe tash mos me që krytë pisej dhe skorë. Më rëndësia aj me pas mirë kuptim për ne dhe më thonë, a, jo, jo, unë e kom menu shumë keqë për juve, tash ndroha menimin se erë në foli Dardani, Labi, Drila, aj ose kë. Apo kuptan, që kjo është në përmbyllë e që ka pas ta qefë unë me thonë lidhe me pandemin kështë të thonë, lidhe me islamofobinë.
unë veç kështë të thonë të shtu diçka më shumë çka që o tha për këtë pjesën e qështë du të me reagu edhe qështë du të atë du me konë viktima jo pajtona, po për du me thonë që na e dhamë rëndësima se vetë që tema këtë për islamofobin me furë për atë kondin këne këtë pjesën e medaljes dhe... Vashtë dhe mërë të kërësin dhejt me qelë si tem a me dhenë që me bu na, që ishë nga të pozicionum na, a këna pos na faja, ne, a këne, s'pëtia këtë të thonë qëto, po, po shumë i zha, kisha qef me qelë, po tani të shku ka funë, tani hajtë më së fulis, të lëjnë edhe po, të zgrosim edhe që temën tjetër. Po dhe, na, du me di ka erë, tani këtasha të temat tona, kur flasëm për komunitetin tonë, mrena komunitetit, defektit që i kem mangësit komuna për me sukura jo, adin, bese që temë, adin, për qëta nuk u kjo që asën, se për këtë pjesë, kryesisht pajtojmë një shërmis, besej. U qel rosti i, jo, i viktimizimit që thirrja e motra mund të më bëj replik. Jo, po, është kjo pjesë kryesisht s'është kapitulli i temës. Po nuk e zërova më shumë se çfarë tha kjo shumë. Po, okay, po të më thon që unë vetëm po them që unë ndikova pe thirrjes. Në far vetë vetë. Unë po them unë ndikova pe thirrjes, lo, e për shkak çasoj na e zgjerova anëna për ndryshe te islamofobia, esencën e mos pajtimit me ty e kena. Pedente ku kena. Unë po ta mirë, ke thënë që mirë kam unë. Krejt. A mund të më kritiku pa full kur? Një herë një poet, për fund, apo do me shku me relax, apo do në dhe qka me shtu? Jo, jo, kryu me. Lab? Shkujem për relax. Një poet u konë të e livdu një... U konë të livdu vetëm, lo. Mm-hmm. Edhe thët, jëm ardhë une me karavanin tem. Edhe kur jëm ardhë une, ata më kam po e kam bët malë dhe ka thonë që e ardhë kë. A pëden e kam full timën e tina. Edhe kjo kënë të e knukit poezit të halifja, i ka thonë, marak buke, kushu qështë definëma karavonin tënë. Thët, i këm pas dy gomor edhe një mushkë, që këtë të konë karavonin jam, e anis halifja me kështët, le ka dadhu me punë modhe, kokat, do më thonë, shumë madhështore pas ke pas karavonin, edhe për ty për du me të halinë, që është që të vekë. Ta shumë e mushka gomori. Ja, as një ola, e shumë të thonë që edhe kë, dardoni me të pëpajtuhet kë, vetja ati dhe edhe ministri. Edhe ministri, edhe ministri të vangoshe. Ishtë ministri. Po, a me pranu dhe nëjë telefonat dhe i të buëm paj, nja, a, jëja, në regull. Dëgjues të nderuar, ju falemnderojmë për zemërsisht së bashku për thirrjet fillimisht, pastaj edhe për dëgjimin e vazhdueshëm që japën emisionit edhe për ju tri që jeni kyç, një informacion për juve që na jemi inshallah çdo natë për orës 22:30 me tema të ndryshme, me njerëz të njëjtë, fatkeqësisht për shkak të masave nuk po mundem të thirr musafir, kemi menuar të thirr plot musafir, kemi shtyi, kemi bulistën, po sipas gjitha gjosa du të me menu opcionin musafir me Viber. Mm-hmm. Me thirë musafir dhe me posë vazhdimisht involvum qështu për deri sa me konë kreativ, qështu po janë këtë dynjaja. Atëherë ju lë në kujdesin e Allah t'juve dhe mu. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Radio Kriteria. Radio Kriteria. Shoqëruesi juaj më i mirë.